Aleikum selam edi. Allah hile shakon bo ma herë qati. Ku, qëfar kompirë jam edhe unë e pasha zotën. Hajde edhe se nuk është live streami shumë i gatë, se nuk mu ime nejtë shumë djema. Se në hanar shaca të senet, jem o kam bjerë mu damu për tyne, qdo dit t'u largu për tyne, nuk po bënd djema. E pa dini për çka po thamë, qysh mërë mikrofoni, mikrofoni anë mërë është, mikrofoni e këtu full. Allah hile shakon. Mirë është mërë, po pse pëm thoni mikrofoni off. Tezën. Tashti du të më kalzu akom lagiranje. Tashti du të më kalzu e qati ako lagiranje apo nuk ka ku ku qfar të rrine. Oj shme lëshu dritën. Ja bre dje ma shumë që shtu vetën probleme lujt vetën. Ako laga? Aleikum selam jenë. Kuku. Shumë terë bre. Pa shalojnë shumë terë. Po pse, pse, vish pak, vish pak. Ka dalë. Langzam, langzam, langzam. Ha dalë dalë, pëse po ngutë është dalë, pëse po kësen si edhi, haj. Ku? Kolor vështi ishtu amë i mja shtu dritën pak. Të që kjo kesha, aha, që kjo të ka ka kolor. Gamen. Më thonë sensim të kumështë. Ej! Qati është terë vetë së është natë këtu, s'kom që ka me bo. Që e dalë në dritë që të rri pra. Vish pak, vish pak, vish pak. Mje, kishë po kaljaj. Ty kalu zebrat, vish pak. Kishëm ty kalu zebrat. Ta është bëhë dritë, si të bëhë të delë... Lag? Që është mërë dhe lag, a? E nalë akrejtë. Ja, që, mu kalë kompjuteri. U kalë kompjuteri. U kalë kompjuteri. Po pse, o, dashuri? Pse mërë e kam abonë që të zezë? O, të pjellë të nona i rica. Jo, rabil. I rica të pjellë të nona. Kalëzëm një ashtë pa mjështash, vish dhe isa sistemona pak bre, vish pak qëtësona se më zbona nervës. Qëta është tje qëtë pa mjështë, që? Sa pare kam qëtë se më dhëtë me boni, farë sistemi sa unë të du me boni. Mirë tash, tash besoj që s'ka lakë, si ja ullja grafikat pak. Vish pak, vish pak. Tero. A u do thot jem. A më një veti shka Allah hile. Kushe ka të shuqit muzik bre? Qa jem kjera? Qa vish pa. Aj bat për nalja për fejpo. Ua Feron! Nalja për zemre vish pa këtë Feron ej! Në burgosht! Nalja vish pa! O bo, ajni mi, ajni shnosha. Mirë vë që bona ma kanë akuzu edhe këtë Feron për diçka, po nuk e di as për çka e kanë akuzu. Po nuk po kom që nuk... Feron, Feron, këto online që është. Po. Ma kanë akuzu, po nuk e di për çka. Ja, se di ty. Sti, janë, sdi diçka kish pas të lashe me ato, po shpresojnë që inshallah nxjerrin pi burgit. Amin inshallah bro, sa më thon. Amin, amin. Çka kanë sen? Për burra, po jo vallai se për burra burgi hiç. Kushtot. Vallahi, halal të kohë, pas falë më pizat zotit.
Burgu është për budal, për burra s'është. A keni u mizjet 5 euro? Tim Kera. Tim Kera budaks janë. Pijim bom kësë. Seriosisht. Hajde. O, veç pak. Qure, i kom senet e bonkës, i kom të mijat, më stanin, po adi që ka problemi. Apo më qëllë... Kjerën e kam të shpejt. Vesh të blej një thiq, vesh të ishti dë senen të abon. O, ma citi me për mu. Me për? Qëfar është? Ma të apë një thiq. Pi... Aaaa... Pala qinka, djemë faliminirës për nimen. O, a bim. Po është zotë që o kënë gjyrë. Kjo është qoda. Pa pichullë, a? Po është Allahin më sëmboni naj sen, prizat zotit. Pasha Allah, stak për Allah. Halal djema, halal zotja o boft. E dhoni një musliman, elhamdulillah për zotit. Qa jem ka bojmë në këtu? Kërmish pak një minutë se... A bon, Allah hile ka sa pare kini mbonka? Valla, unë e s'kam pare se Allah është këti 2 milion më herët. Që 2 milion këti, të kome mi jep mu bile do të bleni kërë së jemet ki kirez. 2-9-4-5-5-9-6. Qysh edhe njerës të Hajt, 2-9-5-5-2, 2 milion e t'i shka i kia? Alla, prej, mishpak se, t'i sa, se, 2-9-4-5-5-9-6. Hajde, do s'ti jem qat, 2-9-4-9-9-6, që mi mu qatu? 2-9-4-9-9-6, ja, bërë... Heke qat dyshin, vit qat o tjetër, 5-9-9-4-9-6. Ani, hajde, hajde, është me vellën punkt, hajde, jo, hajde, vish, vish t'a blej, vish një fiq t'a blej, t'isht i senet si jo me cik i kerez. Vaj ty me në di 200-300.000 euro. Po që shtibe një unë, të jopi një Novak. Novak t'ja. Ha? Go, të jopi një kjerë edhe ndokore dhe bënë kësmeri. Qysh me jopi një kjerë? Novak, Novak, sa kësë kjerë bravo... O, vesh me ishti i brud senet, se sen tjetë së kam vynë. I që më stani një... A të lojmë pak letës dritet, ta murim një hostage, por senet i kom e veti jo në të bënkës. Këto pun krye notën. Ja, veç fa nota, kom qefën apo dite. A ki vida, a ki alti? Alti kom... Që qa kom, veç ka dal, veç pa. Pre, që po tani imoj, po tani imoj une. Tani imoj pak, me vida, po tja vida. Bos, e kom një lutë tenke se kom, a dvyne i sen? Që? Kjetë tenke, në mëne, i lëbërë që. Që ta zhujt e shtu? Like, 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 që ati nonën ja kojsh, as like, as ku qësë që ka e bën, ish. Kjuuu. Brut, kjo është lutës i tenkes, kujdes me të. Qire, që pëse pështojmë, që shiv ma bet, që që ta për mas ka me talon, njere? A je i sigurt? Pa sha, lojmë për. Bombe, tri her. Ja, ja, veç ma. Po është zotën e ma jep që t'kerë? Jo, që t'kerë, që ta për mas. Qëllën? Këtë ormën. Kënë? Nëll, nëll? Ku më mërmëse? Qëto është tua? O, ku ke ki ti smutë këka? O, më i balloj që i qova! Që? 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 Që ta me përmën që e kam? Nëll, a, uzina. Paskjene paske? Okej, aj. Qërë brud, a pe qëllë vi që dhe i heshto? Stak frëllah. Qërë, besëm diska, në te prekshra, nëj sen, kemi hi bonkës. Jo, si t'prek, t'u t'a fuz plëm, po. Ja, hajt, hajt, që plëm, fil, shqiptari, fjallë e por plëm. A, që li her? Vishpa, prime zoni një opë që njëtë mu dhëmë. Pashalloj, pashalloj, në s'ti prek i senet, alloj është i malë. Pasha, maregi. Uj, komaronit, jam bavla. A, përzentoh? Padro. Përzentoh? Padro, padro em. Po, që shme ta jep? Kë, a jem e loj me a? Po, po, qëtash sa hina? Apo mi që jashti vizë gishtin? Allah i të vrav. Allah i le... Veç veç pak, për shka i kisht amortizera. Moni be, amortizera të jam për altia. Me ndrejq. Dropi një 4-5 vida. 4-5 vida? Po. Djema, bënë një like se më një moni shumë se një YouTube në pak e kom kesh për shkak se kom qitë video me CSGO. Bas që atë... A të më të jep një, prit, hajde. Ose qitë kërë të jep, qitë kërë të jep. Cilin, me ap krejt kjerin ma falja? A ma falj ta që t'kjera? Kjer ta falj. Aaaa, që e c'ko s'me t'jep dishka. E c'ko me t'jep dishka, po shalloj nes me t'jep dishka, e c'ko t'jeroni. Meri. Mua, hajde. Kapi. Telejt. I kët me ap e god, glok targetëm. Qire glok... E c'ka pjellet ishtu pes. Pshht, mësë bëse, bënit mollë, ej. Që bëne po t'jallë, vaj.
Respect, brudem. E pse po jetë si non stop, bro, a ki shtu për mbëth, a shka? Pasha, lojmi që ka jetë. Fele me bës. Moj, moj, moj. A bo me thjetë njëm? Dush me pi, dush me pi, dush me pi. Hajde, e, a për një mbon, këse se s'kam bërë. Po, veç për mdo këtë që bas gëmë ngu lajtë zimi në burg. Hëtë në gjami, gëmë shku në bërë. Ki me shku në gjami, va bon? Ej, veç pak. Këce edhe qu, dishka se brud. Pos me pos, kolomos që në bëth e ka bën. A ti dash 5 vite, se më në këti apet e dash. O, së është ka bën me përdor. Kam, fiki, kem, fiki. O, së është ka bën me përdor, pasha zotën. E ke altijin, se ku përna ti e cigarë. O, deshta me shqit kolon pak bre, no, në një ako isha. Veç pak. Ej. Hajde. Ej, pja për 5 vite, se më i tato don ti 5 majtë. I kom, 5 majtë i kom. Ti kështë, i pja marrë 5. Po, shalojnë që nëllë, shu shu kjem. Aje ka ushtron koma, qka? Qa ka umar e kje? Bo, s'kër ka s'to kjem e dy njerë, pasha zotën. Pasha zote, kërkas të kjeve. A për njim bërë në kësë? Po, që... Qërë e bësë? A ki pjesë? Par pjesë? Pjesë, që shakom? E kom një... Që do me blej pjesë vend të italian... O, kërri brudë? Atë ka... Atë ka... Atë at kalëzëj shakom? Shaki? 5 bandosha, një radio... Nën pluma, edhe... 3.000 kesh. E ku qi pjesë e bërë në kësë? Qa zban me bandosha mi, brudë? Ja, pa e gorë, qërë, e kom një drill, një thermite, edhe një bag e kom. Bajte e njënëm. Edhe i kom dy altia, Glock 18 edhe kom keramik pistol. Hyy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 y
është Mercedes. Shtir, apo më shtin tonin? Shtin e kërtan. Hajde. Allah hile çuçi kemi. E di që e kërtan brudës të anin. Pluma? Pluma i kom 128. Prit. Nale brudë qëto. Bës pishti kret në fundej. Brut, të dhe tërë të ashtina në kipek. Hajde, ej, mdo këtë duen edhe doksi të vajlë bre. Edhe dhe drila. Qysh po mënën, mi ekrën me hekrejta? A ki të shetë e rujt me? Të shetë e rujt me i ki? Jo, hajde shkëjt i ndrojt, po ishtu i kom të rujt ne. A po të aski ma i të lozën të nget barë, këllo, në për në tra në. Bas, lesh i sot është në fuqi, t'lutna. Po kanë qef mu grit. Mos me shku me në. Hajde. A moni t'ku ofti në kjera, bëndi shka që veqe ka këse në bob. A mu për shka, o, pa e përbëdem ti me sujtë se na mirë në. Hello, hello. Djema s'të mujmë ja u këti mesaj dhe loj me na falë, po. Në vejtë që ka me imren, unë jam Gogoli kja Bigi. Gogoli edhe Bigi, dytë mëjtë të kini. Që dhënë me hintë në gen. Kush më në adik limen, tia? As ma vetë zbonë. Pashani Allah ja kum njës mu njërës. Ky ma ka nalë klimen. Kush una? Allah hile bës me na falë që për një me po ta pak probleme. Ta shu këthejva. Mëra vesh që ishe kum të shpja e una si na kon kërkojnë favorit. Me kon një një? Italian. Italiant, italiant? Ato, ajo shpja me jakht. Ti italiant i ki sajnët të bonkës edhe mu përpështir me sajnët mija me vjedh bonkën. Pa! O, ik, mos shoh, po shalloj ne. Shalloj na skena, na skena. Qysh morë ti ki sen te bankës i kiti? Po shejs me. Po pse morë burrë ka shet pa lidhje gjithka. Duhet më shku ni. Le, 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 le. U. Yes. Alla i la dëshna pa lidhje lek. A? U. U sa fort kjo? Sho. Ja, lakse. Ja, ja. Ku që në pas ka mërë molli që shtu me pas një 2-3 vjetë që shtu që knoqit njëri, ja? Ljak? Ja, ja, ja. Shtu? Yes, hege, hege, hege. Pa mërë për me vjetë bongën e që ke ljak. Ja, dhe që pak. Qe?
O zot sa foarte în vezi. Bucurie aici, am bucurie. Vezi foarte leac. A? Cucu. Cucu. Nu, mei, da. Eu îmi plăceai, să acum. Mei, da. Prins și fac? N-am nivodă, n-am nivodă, pace Allah, nu știu că am ce. Am cerchie nisă. Ce-o rebrut? Am fiu pe-l ceai pe nimeni? Vezi, fac? Da, ce sunt fritear, mi-e foto memeidă. Ce te brut ca duș. Cu foarte înveșa. Păi știu, pe tocă ca mi-e doar de-o neapreciutet, mă leac? Pașa zotă, na? Brut, dar acolo apim nihă stage. Aki radio. Aki radio. Po, cam păciși mă părdor. Radio. Me qka me full? Nini, hajt. Apo më nini? Po, po të gjosh. Këthe ma nini radio, ej. Qënë radio, në të po të lëvla. Mirë, perfekt. A e një këtu krejt? Po. Dhe kapim një stage, ej. Qësh është kualiteti, e një lakë telefon? Një, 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 një. Qo mëre, kjo e Mercedes, mëre, kështu mëre. Kush është atë kërë për para? Cëllin. Apo ven, e kene një loj shpërblyse në kërë. Apo ven? Ja, së më vinë, se kam pare, balë, së më vinë. Ta pare be i giti. Ka të zeshtë së është me pare për me altia. Hajt, lili, se s'po dhe ka marë, lili, s'ka lidi, hajt. Po? E kse kim janë në kilip s'ko në kërë. Koko, he kik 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 kik, po shalloj një pigaz, zhduk më pik t'i veni. Mo jaroni e mo, që ta mojnë shtu përin, kata ne. Këthe o prizat zoti që t'i. Kima politi, ka kima bet. Djem, veç pak, po djem. O lot. Jo, Allah hili ju ka prish kjerja. Jo kjeri, po kena bon aksident, a versi kastrojnë. Ku, o zët, pëj zotit një mof ty, bas që a faske me jek me këtë Mercedes. A, më të da, që shmë ka shti rrotë në balon. Gjuzlik, gjuzlik, hajde, hajde, hajde brud, hajde ikim, po shalla, hajde, se pas kam pun. Hej, pëse nga qënë pashtë. O, shujte, mërë që atë gjuzlu, ikim bre, papse se mle. Po policia mu, ma janë të mu pi. Po pse mërë la, ty ti s'ki bo kur gjo. Ma herë të mbo, jeshti. Hajde, shko në kazinë, se që atje ikim ata që deshtojnë me jetën. Shko në kazino, të jenë të e silë spinin. Hajde se jenë të e silë spinin. Hajde se jenë të e silë spinin. Gjoni Bits Agji, faleminderit shumë. Allah është përbledh, faleminderit për 5 dolar bruda. Shumë faleminderit bro. Kur, kush? Po mrejnë amërë mëse kem në një. Po së farë mrejnëve, të vëdu mi hibë në përgjënë. Je kam ngutë është i pak. Je ka ngut e shfar. Ka dal dalë me qete, kapi më stegjin, altin, krytit e një mirë, apo din? Po më duhen edhe do drilla të vajlë bre? Më zga bufësha? Më shpak. Kam qëtu një pjesë, më pa amejt. Okej. Gjën, falim dhejt shumë bro, qatja kish pas mundësi me përshëndet dostin. Me ka një zemër, i shkon shumë mirë. Po, njeke, njeke shta, njeke. Ua bës! Ua bës! Po shatu i... Bësi! Po nalio vlo, jem ka du me të vetë diqka, ej! Shema që roka i këfar dresi të koka. Po ja kom shunë shë tëngë kështu da që shtiret. Mëse njek, po shalloj mëse njek. Po lasë kjo kjo, s'ki shonë s'me në zonë. Alo, këta të kjenë këtë, ej. O, na, a bujmë ja që i të armën kështu? Po tre vejta e në to, mund tre me tre, vede. Ja dhe mu kun dy, ja një, vede. Pede që pak, ta shë gjojmë një më stani. Qa u bo ma religion e vlo kur kushit. Mi, të një që mi kjera t'i dhëmë që. O, djem bre. O, djem. Apo Daniel që t'lu e shpër blyse bre. O, ti me kravat që i mrena.
Ja, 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 bro, diki, miki, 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 miki. Ja, yeah, lese, spodek, hey. Spodeka me lujt, bre, spodeka. Ej. Hey. Bo, ja, pëll. A më vend, be? Ku? Bës. Një lysh për blipse. Hajde. Hajde. Respekt për ty derin maksimum, brudem. Shumë respekt. Pa dush, dur t'nan. Shumë respekt. Pa na dush 5 minut, dur t'nan. Okej. A, cili po vazhdojnë me pyetjen e parë? Ti, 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 vazhdo. Hajde. Brut. Ke me 10 bonkën, bre? Ane, ane, shpite para dhe e fundit. Ves deshtem... Mos tanim, brudem, kur gjos keme t'bo, hish? Ska lidje, në regull, jam me stani obu, se kom marak, brud, me ka pare. E, vish pak, ej. Vish, vish, kujta ndrejt të tjera. Qa e ki pun të lajde? Allah, e qëtë. Aje është nërë sharata. Kur ku në da? Shara hatë, nërë. Me qa po mirë është ndërëm? Po mirë me me ullet kërët. Fartë mirë, bruda, fartë mirë. Apo keni punë lajde? Paj, po ka, po ka erë, po ka erës, po ka. Jo. Fartë mirë, bro. Paj, mirë është nërë sharata. Mirë, vargë edhe nashë shtu të pedat ka pak, s'po kemë që me bo. Jem jetë pa pare pak. Super. Ti pas ke punë të mirë. Paj, jo, be. Paj, 2-3 milion këti kemë gjep. 2-3 milion? Po ta altin, tash duhet me nxjerr altinin. Me ta si të kryje, haj zot, haj re. Po, po, po. Kush jam këta? Ne, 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 shkojni, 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 shkojni. Kush jam këta? Shkojni se këto do të vjen bon, kërmash pait. Po çu do të vjen na? Çu ja s'di unë hiç. O pa shallah një anisa. Ua ty me ne diç kem ka boj, o vlla. Lak diçka, pa sha Allah të cacim ka dilek. Vese prek ai. Ky vetë këtë vjen. Në gjenizin ato më dojtë. Qaj kini pun të tjep, sot të punu drilli shko. O, u djeg. Hina. Ha? Ku, ku? A të më shpinë. Ua! Kërkojmë falje, kërkojmë djesë, rikëtajmë. Ndi qa qa e më ka bëjë sot e mund. E të mund ma shpejt. Uaj ne unen. Shuj bre shuj, shuj se fal dorë! Qështu ke? Kaka, lak! O vla! Ti a di ku e kum pa vjen lak kasat e papel? A t'kujtohet lak? Qa po duhet me mshele ljop, ti e zbin ki me mura, ki me hi, o, o... Ej, shuj? Uri me lak. Qo ka pohet mërë tash? E, mërë shoti. O, gjën, falim ndihet shumë o brud, më falj. Kërkojmë djez, brudem. A jemi të vjell, pare të jam në këtë kuzite. Vesh pak, brudem, mëse më falim dorë, se më dukat. Mësë tani, vesh atë pak, dukat i malo të humir. Pa, jo thash se na vynë dhe drillat e vëllë. Më t'i ka ja pas? Jo, po është zotën, po shëllojnë. Që ku me najtë burg, lak?
O shumërën, por zotën shumën maksimum lakshë u kala. Qërën shumët maksimum? Në pull. Në fan lak, e prek fonin e këshyra ton. Shuj. A e kështë të dënë kja, shka bo, se s'po di. O e djemë, që shosht kja me... Ua, ua i kse për dy. Brut, vesh pak se... Në hilt jem. Jem të paret, së ashtë... Ja kena zanot në hilti. Pa, hiltin brut me të paren, a besën? Direkt në të. Uff, mashallah, mashallah. Ku sa paret i gomullek? Ja, djem vesh edhe pak, a bënë që dhe një 3 minuta i lutna? Vesh më sa vesh kërije të urët. Hajt brut. Mësh më sëm... Mësë më falë nësë jam në hilt, stash, në drill, në qkakin, bërë mashena. Kërda? Allah i lak jem fa shoferi. Që në respektojnë në reglët politë se unë i gjithë. Baka? Qysh baka bashkimia? Zvicra! Baka, faleminderit edhe Gjonit, faleminderit, shumë respekte, zotë ju shpërbleft. Ja, për ti një për ti marrë krej lak se kem nevoj për pare, vëllaj, nuk kom qa me bo. Djem, Allah hileve që dhe pak më pritni. Pritim. Se kom nevoj t'ybe për pare, fort, besëmni. Qa gatojnë policia? Kushini, shtu po shalojnë kushini, ej. U, sa senet o ka i merë ka mëre shimër, s'lja drill pa prejk mëre. Ete bismillah. Ete bismillah e një bonkës. E fuart e që kele ka? Ja, qati, vish 300 like e keni bo. Baka, shtashti se s'pëmuj me t'bo kështu. Mod. Shumë faleminderit. Inshallah jo ka policia. Ti vcor rambot. Dibra. Femën të kjem fal. Mos t'hift. Gabim. Për ato manelke, për Florin. Qa pak shqyur se shklo mu, ljub. A ka më shtu? Brud, gati jem. A, flije, të cita, fejtë mu. Ka dalë brud. Ka dalë brud se por jam ollë, kajnë. Du t'me ikë gjithë shqyush pa shani zët. Idejnë nuk e kini sa senet i ku muar. I ke të tërë me arve qajtë. O ja, unë kësha zëmen. Përsa zët e kini ditë që kini mungu ullë dikun, përsa ta e kam thuni. S'pa marë mua, për një me. Jo, me pa gjellë këtë. Rejnjak. Kjo, njerë ditë, njerë ditë gjenë. Jam qënë, po kam vu tezën e njonit të. Ja, unë këshim tezën këtë, ka përë të përë për dalë. A me një dhënë. Qitë e rënin fundë. Qe, brud, veç edhe një rënin kam jetë, pak mozë edhe ecim. Edhe jashtë, edhe qëtu e kom edhe një që. Ja mo këtë okom djallin e migjes. Të mshirit dira jasht, ja, ja. Po të mshirit dira, tjema mshirit dira kresura. Ja mre ka dik të shashpun. O e kena një farë po vilë 3 sahat ollo. O dhullu vlozë. Se pullit për në bujnë panik. Qeqe dhullu, veç edhe idea mandë të ko. Oh, prizat zotit thuni, ka dalë se me Paul Mengjel është. Po e Zipëlec, më dojë përdo me i rapi shmanë ki vilë si, big fan. I palën, ati i palu. Ka i palu,
Ja, bre, pa të shurrim bong, pa s'kish pas sen të. Jo, ma, pa ditë si është shtu kur si shajin të. E, po dalim, kresis. Për shëndetje, polica, u lot. Na le dritë me zjarë gjithë baterin se të vim për ma vun. Për shëndetje, ndërum. Po, zotni, përfundoj. 4 milion, kresis. Ate kalëtoj regula, qef. Po, hajde. A ka mund si vrë me nga këtë gu? O, ku, ku? Kushtet e ju, për në një rrë asaj. Ej. Fëll, Te kalim të lirë? O, për dhitë. Spice, edhe... Mas me na prejkë. Shako qeder. Jo, ish me na lonë me kalu krejtë. Me respektu pitin. Respektu pitin. Edhe mas me na nëzonë. Respektoj na piti, për piti vore dhe për ju, e. O, ish me stalin. Ish me stalin. Atare edhe ma i kem kjo regula. Okej. Pa regula kini? Grajm kërët në një shpejtësi të vogël, keni drejt piti, po nëse jemi një një qimë atë shumë. Ja, ja, është të vërtaj. Jemi të qimë. Se do pëllet si t'ju, se kuku, keshë ronë dhe jëmë. Qëmni, qëmni të prash, me prashut kukëcej. Atare i kemë dy regullë anë, po më të gjëni? Po, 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 këtu jemë. U krysën të parashut e se nuk njën politi. Edhe ju vazhdeni me ju vetur, nuk keni drejt pasi njohin tonë munis. Pa, në regull, është në stanë. A Arm, ja, ja. Kolega, ambicion na kush është, edhim na sojim. A vështë okay. Ja? Nëse e keni kry vjedhje më njërë me vazhdu jashtë. Po, po, a tikmi? Po, po, ikim në fjellë. Po, po, që është me policin fol, a i din këto punë. Cile vëzitë, ej? Dark! E ka të në kontrolo atë tajgjin? O, qële, se në fjellë. Kënë në Gabriel, brava! O, qële, o, avdej, ku i në kjerë, bre? Më se prek, o, mrejshë kom piro, hajde dhe jerë! Vazhdojmë anë atë. A keni marr farlok pikë janë ai sena. Haji bulec. E, ti problemi që po. Haji bulec, po ra çelët kërë. Problemi që te veç banë lok pik, për mes sa të na u çel kërë. Fjalë, provo ti jara u çel. Mos e provon. Mos e provon. Mos e prek brave ne, uj bre 3-4 herë jaron jam. Ku. Ja burr, ja ja kojtë nonë prishë kërrin. Ja mu mos më jap se s'di me vuzitën. Afro be. Jo jo. Halla ile po leca po keni punë. Ah vallai ba. Wallahi mos e nara punë si çdo. E rrezim ka njëmër. A ti po lec vetë ban allo këtë se problemi qytetit ta kjo. Po vallas. Es po bëka. Cigaretë duhet. Ha? Një heke. Heke te. E cigara? Problemi qytetit. Nëse jam vrumë atë jam e kërë të smokin. Faleminderes. E, kalofshit mirë. Politizni do kalofshit mirë. Mos gabo munis pa thon politi. Shum ka jalu i pa. Eso. Mos u stresoni ti. Hey, mrez. Hajt, hajt. Çore. E hupim, se hupim mos tani mbrudem. Darti ti jap, darti ti jap. Çamë ti japone. 75. Oh, ma kajt i dënit! Shtok të pejtë se kam një. Të zak, prizat, zu, ka dole, pa stres, ka dal dole, se ato këpëllit së kem kompira krejt. Ti ka dal dole, ki, qashtu. O, oh, kuku, na ullë shumë në dhe tjertë. Le mësë mërë me toma, mësë mërë, nuk t'ka poj, nuk t'ka poj. Ecë si në rrugë tonë, brud. Perfekti, ta ho. Se kështu tonë diska tjetër, po respekt. Ma, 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 ma. Jo, valloh. Pa i pash, vallohin jo. Njët nuk e kom. Ec, bu, dhe që ikti. Ec, po, shalohin. Ec, o. Me 3 sekunda e këma. A që atë që i na unë edhe me mo. Gjall, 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 O, avdosh, avdosh, zemër, mo. A më shkëm të shpia rrinë? Ku? Të shpia jonë po rrinë. Të shpia juve? Po. Po mërë? Së të? E që ka dojnë me bua tjena? Jo, jo, vallast, Allah i na vrave, si s'pojme, si s'pojme, si s'pojme. Se s'pojme, leni që të mu krejt.
hajt. Pse s'po mleni që tu më bë burrat mirë? Veç vaj, kam drejt, apo drejt kam. Po. Vallohi bilohi që ku pas kom harru mi mur paret? 138 ja, një gombre, pashallo, e mombre se nuk rrën një aroni 138 presje 362 i kom mur 58 gram a kila që e në këtu edhe 1.55 31 diamanta edhe se përimi jo. Ka mua në klin këtu a shabon telefon aki, telefon aki me ja sen s'kom. Si nuk jom ka t'ni, ty nuk po t'ni shumë. Kina t'u dosh t'i mu shduk, bla. As numër s'pa, ja, shduk e t'arët. T'arët i mure dhe t'shduk. Ja, një gam brut, se valojën edhe i vis. S'kam, se. Vje e parët, parët s'ti mërmi. Na t'jet t'ha, parët e vjet një bankën, parët mojti. Faliminis, respekt. Respekt. A di nishka, mas i e bon që t'pun krejt, a shkojmë edhe t'i bëjmë klin këtu diamantat, a shenjë këtu senet. O, diamantat, vish, duhet me vejt dikan, se valla se di, ku shqitën të... E goldat? Unë ish deri i gjuj. Që? A, a më të më të gjujt në kipek, apo? Pasha, lojnë i gjuj, që tërkohën, se mu, valla, kur sa ona me të se, u, ku kem të shku... I gjun diamantat, the, apo? Pasha, lojnë, po, ku kur si moj? Edhe goldin i gjun? Jo, goldat, i gjuj, diamantat, se di. E di, e di, diamantat, ku shqitën. Amo, vishë të ndrojmë kërën. Vishë këmë të shpia të ndrojmë kërën. E ku e kishtë finë? Kam zë. Valla, na e kena shpia në barë, qatë. E ku e kishtë finë? Unë s'kam hesh. Që këne në shkën një të shpia? Bashë që ka shgati binja? Je besë valla si në dhe të pokur gjobe. E pse nuk përshkujem të qaj parkingu ku ke maheret? Për i me? Ja më mpëlqaj qaj kërë. Je besë të shpia të shpia. Amo, ta ndrojmë kërën edhe shkujem të parkingi. Okej. Ta një shkujem këtë duaj, të samra. Të shkujem të shkujem. Kulli pruda jam. A tu tu, pasha Allah. Ja, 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 ja. Më sjani më shfarët, si me vlazni. Ajte ke mosko të e heka? Ku ju pa... Ku ju pa am lidhë ftyra kështu, si ku me rogë? Ja, ja, si mga tutna, besomni. Ja. Nuk jeni ju asin e kini jatin me mi mur mu 50.000 euros. Ja, s'pu qenë ka zdera. Ky ka marimon nga shumë. A valla ti pa e. Jo, jo, valla ka. Njoni dikush që tu ka marimon nga, kush ka zdi. Edhe unë ka pakëm. Unë e 30 e kam ata. Posh një Allah. Respekte. A një sa mirë 30 e fjes e... Jo 30, mësëjen. A, thash mësëja 30 e fjes e mërituajnë 400 nërtë. Ajde me bismillah. Ajde. Ta drë kërën. Kërën aeroplionin a. Se më më dojnë mësëteshet për që atjetë. Veç pak, e kite ishët posh, e kite ishët. Shtë një nge pek, atë që kënë, arë me na veç pak. O, jo se menon që në të e vijen. Jo, bre, se si më ka menoj, o, qërr! O, jo, hajde deshu, hajde deshu, ej, hajde deshu qëtë. Qish pishtini, qish pishtini sejnët ju në kipek pa e qëllë këtë mut. Hajtë mija të jenë të në mut. E ka djeg me qëtëm. Bre të ma, bre të mare, më zëmë që një poshtë mu. Me qëtëm e ka djeg, pasha Allah e në ka... O që i ka? Që është në i polic, Spider-Man shko në anawl me gjiklas. You catch a velot bankën. Me gjiklas, duhës t'i deshtën me mika paret. Haj, ku, ku. Sa e ki blesh të Allah hile? Ta e kom blej, jo e kom dru me një Bentley, jo me Bugatti e pa në ndru, edhe e kom mur një Bentley, tu dy kera e kom mur për një Bugatti, që e kom dhonë. Po ma për... What? Që po mëre? Po i se kësha ndru, jam e Bugatti, ma mi e shto se Bugatin.
Shumë pali do kom bogati. Jo më tja ja pove kjerin, pore e kish pos kjerin e Batmanit njëri. A, është Lolita ajo. Ja, bre, pali edhe, bre, ik. Lolita është ajo, valla. Ajo është. Kush është? Ta Marku. Qik. Qik? Me Renault. Me Renault? 2.0? Po pe di po, kush është ajo? Lolita, që shrita, Lolita, shrita? Po, Lolita e ka imri, valla. Zoti e bekoft. Ja, Rabilani. Lenzona, valla. Ajo Lenzona, po qita. Amin, amin. A ka këtu me martumat, pa martumat, single-a? Këtë martum janë? Këtë martume? Këtu një të mira, këtu një të mira, Allah. Ndësh me zonë famer, i shtip 50 euro një kerë, vazhdojnë të para. Qysh i shtim 50 euro një kerë, s'po kuptej? E blej një kerë vip, këtë pilat u. Po shumë se jam lajmë! Këtë qika ti, këtë një kerë ti. Mo mërë të zakë se ne akojte në ordin. Nalë, mërë, nalë, mërë. O, avdi nalë, goje. Kështë të përë mërë, kusha kisho fërë? O, avdi. Pejma të buë këtu? Ka shes mi tjama unë tëtë? Ako në e sentë një shenve? Po, të i në manë GPS-e në gjusë. GPS-e të këmë në të qaj dolari. Bësë apat në e sentë një shenve këtë fakiri. Po, po. Po, pa, po, ore të e qatë drafteri. Ah, pau, no? Ce tu, a? Erda. A, ta pof, shari. Kukku! Gjardhët të dhe euro goldi! A je ka... Ua, ti të zak? Qysh mërë gjardhët euro goldi? Qëtën ka shkrujt zot? Mo mërë se se pas ka shkru mirë për burën! What? Pe di po du me shqit sa pivit? Sa gold a i shqita? Posh, zote na o nërma që ke pun, gjarda të herë një gold. Aaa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 a
treha, vla. Par gjan. You don't have... Ah, ce gold të ko kështu, ko ka gold gold? A mu diamanta që ti qëtu, që gold atë vala... Vi ku ka qëll ti diamanta këtu mëre? Vici kjo e emerald është. Se si e të shi t'lu. Jo, bat që jem të shi diamanta se t'lu pashka ma lirë. Ha, milicia. Përsh pak? Ja, s'kam pun me neve, më stanin. Valla këtë janë Spider-Man e valla na pikën. S'po bëj kanë më shite. Ja, s'po shite kanë këtu brutë, cen, hish. Ja. Imera? Ja, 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 ja. Hajde, hajde. Dhe t'mi qitë edhe në dhe tatuja, dhe sene, dhe fore, dhe... Edhe shkëm t'i vjesht një por... A përdo me shkëm një? Pis t'i vjesht një... A përdo me shkëm një tatuja? Po, a më deshta dhe s'tu por, a më imi shti dire në bong të... A më imi bong t'lin? Jo, që obet Grafikat mire, në? Në bërë që në ta opë një këtë. Që me shme? Që Allah e me të kesh. Më bëta e... Se më mra o men kush kush e vëtë se... Ti po ma e pa? Kush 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 o varë. Po unë e ta japë. Ama brud, ama. Ama ti... Më s'mu banë su kur do, ha? E ta një... Edhe kuj tjetëri. Ha? Qish? Qka me zonë, në? Jo, jo. Njëherë kuj po ma e pa ta një ti, a njëve? A një djemani. Për i gollë dësh dëtë. Ka një gollë dësh? Bile t'i shkonë për e një rëverë. Shakun pas një gollë gjas, pas shakuronin t'ak shala unë. Ku e ke pas? Pas shalojnë? Një cikur tonin e pata bu. Për him. A ki i farfata në i sena? Ta ozë... O, shtebe ta një milion t'a shet një unë, shtu unë e gjenjë. Një milion? Qati ku i keni vilë. E fort ke që kjo? Anime? Qysh bështin dhe apora që ati ku i ke vjell? Po, qka po? Na më shënjonin që klaus? Pasha... Ja, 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 val, lop, jo, jo, nikom! Thash më se ka vjell dhe eshta me rrug, pasha lojnë. A e kem? Edhe kom nevoj që thash një mjell dhe flokët dhe sene dhe fore dhe... Vava... A ne ati shkojnë vjesh më njerë se mërë, co lakë... Qere, darde, darde, darde... Qere... Nej me nejve që tu ban tripa me nejve, bosh milioner, nga mu. Me gjithë që. Ti t'pikën. Ja,
Ja, ja, më stanin hiq. Masëkia të lashe. O, ato qu, ato qu. Ja, së qu mëre, qysh? Cereja ato qu ki, kodi kaz. Qko më mërë cereja? O, kur qon vla, ato janë kësi farsejnë. Lej, hajde si. Jo, më borë jek më ishë më cica, më cica cereja ose në... Ta vëzit i vish pak. Vëzit e vë. Lej, prit është ta ma në kraqë. Furta. O, ato qu mëre ki kaz i cereja. 50 euro ato qu, ka 50 euro ato qu. Qysh 50 euro, 50 euro real life, ha? Po, mëre. Oh, nale, pro! Ja, ja, ma, kry, kry, pu, najt. Kaldama, kaldama, kaldama. O, sot jeshta mja kaldzu, pasha zotën. I ban mor, be, kush, kësha tu nejt, mare vla tu mor. Ke OZZ010. E qka e mërë këtu, shumë mërë shenë këtu sene. Ma, be. Aja ti. Aja një regullë, qashti. Se ma si ti në desktop, bre. Shkum pasht, shkum pasht. A i hupe 50 euro? Si hupa, si shte i na ona, a i qoj. E qka bën me ato 50 euro? E mer një kjerë vip. Aaaa, ta shpi shkoj kanë krejt mas, pe din kush. Po. Kjerë të LP majen. Shui mërë, se la mytë, ej. Mua më nalju pak. Mua me kishti, mua në shaki. Mua mërëzën live janë 900 vete, e në të në këshyrë. Ma e me gishtit ma në vëllon. Aj, ja ma qëfar të pëshash, i qare. Kush ka kok e i flisht pigoja? Kush ka kok e i flisht pigoja? Mi që nga ne një trep, ha? Mi që nga ne. Kuja të shku? Qo që të shku? Kuku sa i furt të kok... Kjo është Angelina Breska, e cila rjen nga qyteti jo Denzës. Dalimor, pi skandinavizme apru. Ja, se lea dhe në fund, se lea dhe në fund, brud. Ja, që, pelu, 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 kërin telefon e shloj. Në gjithlojnë populata me t'lak graso, i zakonisht, me t'lak breshka, ndodh me i se keq. Kjo m'ka lak tri jarë, vishka i mbu halo me i spret. Halo me i spret! Shufort i t'i bu! O, pipqo! Breshken kra, ma mirë me najt me breshken, se me t'i farmor që. Edhe kjo, dalun rolin e, që, qështu e boj kë bot spajs, ishti t Qështu të një rolin e mukatezit, kështu e këthej, si mukatezit vërë. Qështu të një rolin e veri pojës në dekti, kështu e ka me shtikirë në këmë garajzëm. Breshka e përbërën nga 86 gërba. Gërba, mini gërba, maxi gërba është e të dërla. E kjo është e vërt, e mërë rrët, e këthër rrët, dhe mërë breshka jem, breshka jem. Me mirë atë fikejtë, shumë e du. Pasha Allah, që ka bruta. O, mirë mërë këmër, ej. Një ka për i hapat prapo, bërë. Ku, ku? One jam shumë aktiv. Ku, ku, policia, pasha Allah, në qëre. O, vesh, o, af, dosh, veshu, veshu, veshu. O, në, në, në. Si mentor kërti ishi, këmë. U kuj zemër. Kuqe, kuqe më ka duj parë. A? Gërba, mërba, lërba. Nën gërba, mini gërba. Mje e kërë si site. Kuku sa fërë të kemë veshljak. Me bund. Me bund. Ku është mjekra? Në qëka është mjekra? Maska ku? Dilema. Në kokone u ndoket në t-shirt të kovat loj. Mos ga bofsha. Shri? Kaj, fillim hola. Qe? A kja në e tjetër më dhe kësi që shumë palidhe, ja.
Urna, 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 erda, erda, erda. Këta tot po thojnë gonda qitën të lësteri. Të lësteri, ku në lësteri? A, unë e di, unë e di. A, da, ajtë përshkojnë. Qa po do këtë vesha, ej? Si qare i qalplini? Fele me brud, respekt. Që të do në atësime që e ke mora, Allah. Allah, ajtë di brudu për ziva pak ja kojta në unën. Së me pas mit një arruq. 400 euro kesh kjo bund. Sa? Pra Allah shiten që të goldat. Pa pa shiten të lësteri po thojnë. Së të kem kom të këshyre në heq. Pa ta ta se ishin kundu që ardhë. Qati, qati, ka një like, ej! Ka një like mërë në unën ja kojshë. Vec masorës dhe mlejt, mu të shkën mu të mune shka dhe mështë. Sa është ora është tash? Kusht ka thamë masorës dhe mlejt? Ora një 49 dhe është? Ora një 49. O, në loj, o, zëtni, o, zëtni, më zëmë, kvejlo. Ma, qoj poshtë? A, ja, pështu. Qire është të gjemë, ka dao, jam mos... Oni së kurus... A, ka dao, jam. Që zbam me ditë për që kena orë. Kena orë me ble qizme, hajde. Ka dao, njaka një. Ja me snarë unë kushtë të zbesej, ha? Policia nga. Pse po t'u vilë cilën këneja? A uff, se tete. Shumë bëja me meqën pa shazdojnë. Që ishë masorës dëmaj do ura 2, o zëtë ni? A, në dëmaj ditës të natën, ki kara me fletë Allah dhe ki punon. Dhe ki lua dhe. E, mësë po hapë kanë dëmajt me njësë, anë dëmajt nocë. Mëngjes. O, edhe 20 minuta s'po s'ka sen. Pas ditës, kvello. Veç pak, në hartë po thujnë të parë ja shiten. Ku? Jo, qëtu a? Në hartë po thujnë të një pare. Ku ma pare ja? Shalla s'po t'alu i qua. Alloj, s'po di. Po këshu mësë është një pare s'ke... Më thuj qa gjeja? Të shkjo pare? Ja të pare a kuqë se të kohë një pare gold. Të pare a kuqë a? Po di ullaj në zdi. Ju ko që dora në qalë, pasha Allah. E zonë gërqë. Të cila pare mërë? Probleme ko. Të cila mërë, të cila pare? Oj lu, që së po një është. Të cila pare, po thëmë, s'po di. Ja, të sen të shurës, a mos ma mërmeja që që të ja. Të pare janë sen të shurës. Hire të... Pare janë nëzë, po thujnë. 2008-2014. Jo kështu 2018, amon ajna 2023, amon kështu në maum. Qështu a? Po. A të shkujem njërës e ty? Po po e kom qitu në 2014. Ajde mështë po të në ufti pa ore, ajde. Jo, po thujnë do 8-1-8-0. Ishte ta vendosin, një 2014, një 8-1-2-0, ku po thujnë? Staj, qështu. Jo pës më vermenja të ishtë. Garantat e qaj e kuqja, s'po di. Qikur është atër? Shka po të me shkullë, do shte vesën e njënë, ne kam një kontakt. Shta? Ja, ma unë ta pa golda, ci golda po. A golda, ci gold ki? Jo, gold. Ci goldi, ja, ci goldi ki aty të poni. Aha, hajde. E kom një pare, shto, hajde shkujem të shkje pare njëherë. Qikuj? Jo, 8-1-8-0, film të majtë qëtu, është një pare e borë. Ja, ja, mos të teprojnë. Mos, qështu him, që, vejtës edhe ngun, më... Kumë bërë, kujte qitë... Shkën të majtën tonë në shofer lakë, cili e shoferi? Që, prejtë. Pa pikën, sëm të... A jetu e pa pikën? A vishti për të, vishti për të qitë, vërë që atë të. Neve jo, nashë a s'kena golda jo. A thu? Po, valla, mos jam të po. Po, mire, bra, qashtu është, po këm duket i merë... Këm duket i merë shumë lirë, mërë tash bëhet far filmi këtë mduket. Poshtë qëtu? Po, e di, pe edhon pe di. Poshtë. E qëtu i kitë dë njerëz, a i pa e? Qëtu dë njerëz? Jo, s'pisho. Po, që, po. Lomi, falimderit shumë, bruda. Shumë falimderit për një euro, bro. Cima, bo një shqitjen. O, e morëm dhe këtë. O, djemë ku... Qe ku dojnë? Po, 8900 i mora o burë. Dërti! 8900 dërti? O, zot me diamanta me krejti, kom shita? Krejta?
Krejt mor mi ka jep nën mi dërti mor e uot dhif shra. Pa i sërë mor... Tanket nafte kom argju me këtë gjithë klas. Po kneve nën mi mi dha dërti 8900. Pa i sëto ko dasht marrë thish për këto pare mor bac. Hajde vazhdo. A keni luf me nëj genga, me nëj kona? Po, mara me shqipelit të përdi. Ka që shqip? Ku shqira ta? Që ato shave i shumë ku qezi. A e në të rëzik shema? Shumë. Ku shë është të përmi bo clean money? Zdru në ezë, valla, nën $1,000 25% i merë. Që ka blej, di shka që ti? Pa, mune shë pjeni? $5,000 une, po t'ja vesh gjuj. Ja, ja, që... Vesh gjuj në tokë, digon hoki. 25% qa që ti merë? Ja, këshim lujt far policit, mi thonë që shto mi jepe ma herit. Jo, besa na... Kështë të përdora pet një fjallë banale, penale, si pa. Brut, a di qa e shko me e mirë as mirës, ta shti? A di qa me e mirë as mirës? Aj, qa me e mirë as mirës? Më më hef që t'kjerë. Qa është kështu? Shumë e mirë. Shumë bëli. Shumë. Qërë brud, nuk është edhe shumë bre besëm? Qështu më nëshme blejt dishka me dërtiman, heqët. Nëri? Weed, sida, pako... O brud, dorza mërë paska, dorza. Dorza dhe të së dorza. Paska të rrasë që nefi. Mere një. E bleva i të rrasë që nefi. A, për në blinë edhe neve? Posh, Allahin shkova të njoni njëherë. E i thash sa i ki pluma ta 2000. 40 euro mërë të komërë, 40 mërë të komërë. Far pluma. Non me me, taltis. A, ta pa... $2,000. $2,000 më ka thonë njëri. Gjema personi ta shtim gjepe. Kja, burë. Dras që nefi në shpinë kom të paf sharritën. Lja. Ha. I marak që nefi. E. Sa pa lidhje o zët, heke! Qa mu vuen be? Veç pak, s'pëdija s'ka me blje more? A pëhim nëj bankës, pëhim apet bankës? Ja, mës të tepruj mirë shumë, po është zotën. E, qëko në që kjo more, armët? A, për me ndrejqë armë. E që është me ndrejqë në këto? Level 0. Dishme bo diving, dishme... A, JPS, unë në të ndrejqë. Po që është me dalë vish level pak, më ngrit. A, hu... E që shire që dushme po vetë, ka pro. Faj qati. Tu bo lajstim para dite, mas dite, marova. Në i rinjë jam qyte. Po a? Kjo është dita e dytë ose... E dyta që pëhi? Jo, unë që dy mujnë më dhe. Njere? Qa omër kjo? Qipteli. Qa omër vla qiptelia, për qka? Me rrit levelin, pivuda. E te po kjire, crafting recip. E qka me po... Një recip. Ku mi mërën e këto? Dhe me thonë ti për me dalë level në almaj duhur $190,000. Ti e ki budgetin $130,000. Jo, budgetin e kom $210,000 ishtash. As një cent, tha se kam. Po s'pa ta ma herë të një bëmë. Kush dhe në rrejt e vë. Kush mërë ka rrejt? Po është zote ka të zëmëni kush ju ka rrejt? Nonën rrenzit, hajde. Hajde nonën më si ako eshim rrenzit. Nalu, ja me që pëtë marrë i shifteli, unë e këto me i qene 9000 euro, që tu më shku me blje 50 euro gjonë shifteli në tulli fare. Ik po është zotën. Halla ku ti shkoj që ati diku i nesnash. E kur ta që gjithë klasë. Pasha lojnë, shumë clean, pasha zotën ej. Mu isha, që më dikat i thëm diku i në bëmë të rrasë drasë që nefit, të prishi. Hajde. Hajde shkoj. A më shkoj me gucë me dika. Hajde. A i kini jetë me qëllë bëtëra majta ja? Po, vallohin, po... Jo, alo, brud, se krejt këta lojtarët që i kemë pas, apo din krejt jenë në përpushima... Apo din, do pëse krejt Gjermani kom. Po, jenë të natë, i pak ta në denatë. Nikom, veç një kom, këtu është, aj budal është. Nuk o për momentin. Veç Shabonin e kom. Tjetërs... A që më vis pak t'i shop pak senet, se njonim do këtë ma kanë kapë që të që, po... Një me ky rebelje, shkremnin. Më ka thonë hajde të une t'jepi qka dush. Rant, vish këshin sponsor general Dardi. A bedi? Po thune i sens... Po sponsor, a bedi? Po pedi. Qo me ata, qo me ata, a bedi? Ma bejta janë këtë, të shabonin... Qo, nalë shtu ishpa. Hë, këshin fi, qësha bedo? Që pe njesha të njonin.
Hajdeni, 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 hajdeni. Вот и вас. Да, я бастер звал, дай. Пошел заведу себе. Хайде, бас. Че ты? Шуй. А я интересу. Че ж полетен, что мас? Просто нет. Че бы он один? Тунга тета. А я джола шия. Нельзя весь пак се си топенью. Анджет, инджет. Și e ca în chimet în hun. Și mai bine, știi, eu nu fi angea și din am. Din minut i-am coc. Pa lua, el nu e tipul tangea ieri. Aha, stau aliu și când am unciu și cam. Vezi, fac. Cel mai chiar în setup. Pa, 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 doia, doia, doia. Marabon. Ai, ce-a fost mine vietă la aliu. Eu. Ha, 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 Mas mos po ban salvat. Tesh bak. Se kam telefonin. So ka ban what? Ah, mo pas ka Paris. Vesh pak, vesh pak, vesh pak. Oh. Yes, ay ay ay, mi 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 mi. Tiap nu men shi tu she et hi bosh den. Alo. Sta kom shli numrin ni pash. Asun e ti po karo. Mu macho. Oh, a? Po, pret, pret, pret. Jërëm pas ka mejt pa batari i përsha dini mon. O që e më ka prejkë mërë imë su? A u edhe ku ta mosh pa batari ta qëtë në signal. Ti, sot, telefon. Shko i kojnë onën pa thua. Cili e murë që tash? U busa, a kone i kush në vengen. Që, një përsh e ki nume në sajtë zhjiletës halon? Zhjiletës, ja. Shte? Që shë ki të rujtë nume në temve që të di? Padro Hysajn. Po? 5-5-3 Aqeja, po? Ja, ja, s'pë më jeshtë se po ma qëtë low battery i henonu në kinezë, se këta qëtë e kam po më qëllim. A besën që sajnë të t'lypë në ty, që sajnë t'u s'il? Ta ku po njonin prom, këna full në njonin. Pse? Njonin tonin këna full prom që t'i farveni. Me cilin? Pa Luku. Aaaa, qëtë i eshtë jaj? Ja, ja, veç shu informu më pak e... Tako vela ato më bas të vjetë. Ke plok e që t'i bërsh. Se vëm pa ma të asëm. O, pedin t'i që po ma në gjall. As t'i së të ke plok. Po, mene me thonë drejt që s'ju t'i honk, na ke lëm keq, na ke lëm. Ja, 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 s'ka mu keq. Qëre, i kom pru... Rosti i mjoltës. E di, halo jem të prodhu mjolt, edhe jem të prodhu t'asht t'i shkrebza. Po, kom problem me plin. Nuk po mëj mi mush mo. Po tash ja kom nis më mirë dhe me diçka tjetër, e mal menti, e fërt mirë. Po, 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 e di, e di. Dy bulgarë ka i kom. Uf, ta, më shalit. Dy bulgarë ka? A, po t'ku i t'u e t'i farë vëk t'i në konë dhe farë brazirë së shenë. Pas e bët malë e më së qetë se të kënë thëmija të. Veç pak se nëjna pas godit me ta me gjiru një film, unë e me atë kadrin me atë lomë tem. Esakt, esakt, esakt. Po mos ma ndër prej lë muha betin se qëpova. Qëre, s'po në lojnë asme fojnë mërbu. Pedi, po jam të bit kadrina tu ateru e lamo taku që të me në kanë qenë. Po, me kadria, kadria i vjetri aji. Po, po, qërshinja qaj. Okej, okej, okej. Qaj me gutru të lume. Allah hili me qka po mire shtashti? Po, shazote shtashti nuk e di, për momentin jem të usilësja e ndorësën, po mi që po këtika. Që dhune shtash kom nevoj për pare fort. A, tje din që mi gjatë së kalon me jek është i kodë. E di, valoj. Që tashti... Që të tonë që më kellon keq. Ja. Ja, veç pak. Nga se mi gjatë u patë shku, u patë gëdit me ta brazirës dhe me gjiru një film. Fe di e gjitë atë filmin që... E patë unë skenarin. E patë unë gjitë atë abila dhe gjerin. E patë unë gjitë. Edhe, unë e ka dhe jedën honë dyve se njën, për aje regjistori super një knaqë se na nuk më shumë i 3 minuta, dhe që dhe u 3 sekunda. Atë kom thonë me më thirë për mjollët! Po, atë kena lype, lype, ku... Që ato ditë jem kom burgë, që ato ditë jem kom burgë. Le, plost. Mjollët kom halo, halo kom mjollët. Jaroni ta bjenë. Edhe e thira pet a fat, që shë pat Ambella Dengjera, që? Ambella Dengjeri, po, Ambella Dengjerin. Murit, po, ka të të këpërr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 
U kry, që ato? A, qysh, dyve së nija qysh? Po, po, une kadria ja vetë. Edhe këna pas bon skenori. Ti, edhe kadria, ajo vetën. Po, po. Edhe keni dasht me hi ju dy, kundra jo pa mjolt. Pa mjolt, pa mjolt, po. Po, ka të zak, ka. Pa mjolt, ta një pa mjolt na deshtej. Po, ka zemra e me, ka. Ka po dënti me të, tja, a, din ti? Me lo vlo. Që që po të tjeroni? Ajo ta kloq 5 dhe së një. Jo, jo, aja, aja po t'lo kërë pa frim. Kadrin magazin, të pak magazin. Nga, mërë burë. Po dëmë më shtime qëllë fabrikin apet. Qile, qile, se vlovim do u këtdoj. A? A, që kjo njipje më ka pruje kjerë. Në kjerë më ka pruje. U këtdoj veç me ota mjera. A, që s'ky di kamë edhe u konë, dë më thonë, ti padrë u konë skenori, kadrija urzu shkollëve të pësht. Edhe tani aja ka thonë, aja femna ka thonë, I'm stuck bro, apetin kësë stila. Po s'moj shumë, nuk qinë rejke. Negam, une me këta dosat e mi, që tash t'i kom jaron ashtë të dytë, ta? Po. Po këshu mu ishi me gjithë dëmi ollët, po ti do t'me ne mu shuj? A erda? U, po po. U, ka dre vlo, hajde, u, pa, beti ma. Hajde vlo, hajde. Qa ti niko në sto? Padro. Oja, se janis. I kryna një dushi ollë në mas me ty mas. U kry, vis t'i këshu i sta vish park. Se janisa me folle dhe unë. Qem ka hup të opet. Ka dre. Ku je në nëqim? Ku je mërë burë? Vec që qem ka njep. E ti. Qysh më ledzen? Rras qene e fem. Qysh mërë burë më kishe lik 3 sekunda të paren. Pa je normal. Kërë 3 sekunda e para si. Unë nuk. Unë kom menu që je pak maj furt. A di pse? Nalj veç pak, veç pak. T'ka rajt. Pse? Se 2 sekunda. Si janë kom 3 për 2 t'ka rajt këtë që janë. Kur t'i kalzaj, shkalzaj drejt. Shele. Allohi, nuk e kom dit. Tyben, tyben, jo kom prit për burra. Masharat. A ti në 2 dhe rekordi i risë normalo, ne pos me këshyre dhe u kry puna. A, jo kom lion kesh, jo kom lion kesh, përbis, jo kom lion kesh. Se me mjoll temen, dhe i kam 3 minuta. Me dhe mjollt, na pa të rajt ko gja mirë, po... Une rajt s'ju kom, po nuk u bon pun që ashtu. Po dhe po, pedi, ka ketin. Une kesh pak Maldive. Maldive? Po, bre, kesh pak Vinzoni, përshka qen. A kesh? Kesh, kesh, po jo, po qysh s'kesh. Me veti i pata një dy copa ma herët, në qatë gjik las, po... Këta djem pa ku haletën e... Këm një që po dash kemi u piskot. Ka qëtë pipra që ukon edhe për vishën. A tu atje. Ka shumë e se di vesh këm një. Ason tybe nuk po di fërë që t'di. Këm ljon pa këto pun po... Maroku, Maroku. Po sa e t'paljo bre pishkën zë vnosha të përë që dhe në kënë ku kom më t'i kësaj dhe kalzaj atë virusin që u prahop. Aaaa, pap, pap, hajde pak më t'ne, se përna një nekur, hajde pak një. Se i komo këta dy jaronat e mi, hajde, hajde, hajde. Cili është ai virusi? Nalveç për kajtë, se do t'mu pregadit. Shuj gjoka dhe me më t'mas përbon kore. Vish pak? Mos përvuj në i zem palidhje. Bom dhe, e të nguen. Vish pak, apo vish edhe her? Po, po, apo njën. Që ta shem këtu? Ishtë një farë e virusi që po vike pe i hollon dhe... Po? Po se po u thërke... ka qanë o spilos. Tash që shë kom një, nëse tash nuk e di, jam une, edin... Jam konë në hollon edhe jam bo mjek për këtë virus. Ishtë një farë virusi që pjo infektej ke prostatën. Edhe, une jam këtë për me inspektua prostatat, kur duesh, kur të do, këtë dëshim të najsenu më kalëzën të inspektaj prostatat. Për momentin jam mirë pe i tyne, nuk kom naj, po amës pëdim. Kamo kalaj bohët se nashta edhe të infektaj. A ki telefonin që aty bre? Po, nga kështë pak të nëzirë atë qim në në. Opa. Po mdo këtë ta qova.
kanë ma qëve. E numrin? Prostotën, e numrin. Po. Ma nërë diqka nëjnë. Kjo përdore kjo qimnone se dy ben marveshën e sen. A i Samsung, i Samsung lon. Jo, bë Xiaomi është, jo Samsung. E morre? Fak kinezim. Nalë veç pak se më ka hupte u pike, më ka bloku kjo qimnone. Apo ma qëtë. Bës, ka me gjithë vëzërë. Qeve ishpa? Ka drej. Ka dalj bre, ka dalj bre. Që le bëthëm bre, osa herë. Më falj, këthejna me njerë. Shko që i e në ndonë. Hajtë, bëthëm. Ka qanus, e kape? Ka qanus, pivës, po thërke. Pa, pove, që s'pogodzaj me full kece. E, tash, qëre, ku e problemi? Problem nuk është farë shnet trof të petë. Qëre, problemi është kështu. Qëta mi ollë të nashta, nashta, veç nashta. Din në A, S, H, T, A. Mënët mi shëru ata me prostatë infektume, po nuk jam e sigur. Qëre, nëse, dënë mi abonet i test më mbynë do pare. A, ti e konë gjithë me pare, e konë kështu e din ti pakojt fërt. Po, problemi është të testi. E mu këshin dosh dhe pare, shtash problemin tim. Edhe ja kësha bo testin, mrena dite të kësha lejmë nga petë. Nëll, hajtë edhe jere se falëm vesh djathë se sot një. Thash, më vynë dhe pare për mja bo testin ty në punëve. Për me shërru qatë Kaçanos Idhus, apo din? Kaçanos Spivus. Qa, ashtu, edhe më vynë një 1 milion. Veç 1 milion, a? Veç, po qëre, 1 milion e starti. Që do ma thonë tani dikur po bëjshin edhe ma shumë, po. Më varet prej prodhimit edhe më varet tashti se du të me konë 2 recepta. Një ona është për 1 oqe edhe një është për 2, apo kopëtën? Se më varet që shjej smut. E për 1 e gjys, ako? Ja, 1, 2. Qëre, problemi është që une kur t'investoj du më investu që më nëmsherën mu. A ki ti probleme tua? Më mos peskat, mos falt modha, amo nëse s'ki për 1 e gjys, nuk... Edhe për 1 e gjys t'a bë njerë, unë ishme Stalin. Po, në mirë se Hitler e ka posë është njohë. Haj, me to ka qarkullu ish? Dhe po, ka qarkullu, jo ka kajt në unën, ku me qaj Sahiti beja qip shatezen. Sahiti, shkoj, dhe më thonë, mund është me më gjithë diqka? Po, më i më të gjithë diqka veç, a e mërë në numërin të më tim? Ja t'is më epe. Po, në më t'a jep, t'a jepe, po numërin do t'më t'a jep. A njep më epe, ro? Nalë, ty bëndirë që... Shko të settingsat, mërë diqka veç pak? Në settingsat, nalë, po në details... Ja. Nalë, na a, në ka dalë, na a, se po më do këtë, jo, bre, na a. Erjen? Po settingsat hajtë kallë dhe ma nej se ty bën jam të ditë. Settingsat edhe share aty e ki, share kontakt në fund. Në fund da? Në fund. A, po e gjitha, nalë. Nalë dhe, nalë. Te pështuji pak. Pështuji, e pështuji e se jem, zuti me pështuji. O, bërës për gjem. Po ka erëm Bulgari, pe pështuji edhe fort, atë erëm? Veç pak, po, ka dre. Një janë 20 numra, po më do këtë të qovë. Ja, ka drej, një gëmë, për sa muj mu taku unë ti? Ka... Po... I besë di ka shkaj Sahiti. Që Sahiti, shtu e ki? Me ure, me numra, në t'jam... 1 milion, 2 milion, sa t'muni? Sa t'muni? Qka mi jep ti mua për të? Une, që s'ta kry punën mena 2 ditve, ti këthej paret. Ti këthej 2 milion e 100 mi. Qëre, s'ki nevoj ti më mi këthej paret, veç ma jep një kopore. A kje nëjtë eze? Po, e kom një. A kje 200 kilove? Po, pëse po dënë 200-ve? Po më vjën me prashejt orëg. A, okej, e kom. A kje nëjtë njoha, je sigur? Po, 100% e kom. Se sit nuk është tezja 1200, as 199 se pranej se du ma dobrin... 237 i ko! Auuu, që ma kënoj që ljushkën. Ti, a pe dënë ato për bulic, a? Ja, kësë me të për bajra. Ja kjo këna e forci ka, odi. Po që më zhvën e dhja su... Pa konë që më hypë e mi, më ma do frimën.
Na vlak. Marak lija i 2 sekundave, tha me ma do afrymen. Yes, ka o këtë pa blok, bloku plak Marak i kursi i qët, e ke mien. E di, qëre pra, une po iki peshtuhit, folti me migjen. Për një 5 minuta të thirri me vlaun, po se une pitha migja. Për një 5 minuta. Jes një shat non, bol mos në e burrë këtyren mi lepto majmën. Që ke bëthen, fal. Thirri pra për një 5 minuta, edhe po këshim apo munesh me nejbo. Edhe me njerë pjanisin me punu në fabrik. Po kryen, mjaltin të shyrë se nga ka shko filmi hoq. Po kryen, respekte pra, nuk vanona shumë edhe ju thirri. Për të mirë. Hajde, për të mirë. Padra. Hajde. Zemë e forni minutë. Hajde rush. Që djem, vish 2 sekunda, hajde. Si ti me këtë lokun, to kishë është një këmira. Me kon? Me lokun. Me lokun? Po. Po pse? Po, unë me lokun rria, u tanë që vetë e ty për blinën. Për qësh gëmëri? Blin. Blin, u kry. Seriozisht këmë e vetë. Në stanin. Po, vetë e lirisht. U kry. Blini. Për do, e do është ta me të vetë. Për di për qa, me që më stani, për di për qa e ka të më vetë. Flas me lokun, nëse të të loku po u kry. Apo din? Me najt, apo ku të? Po. Vete lokun, një që më stani, loku e ka këtë pundurë. 5 pare më si jep. Po. Hajde zemër. Se me norin lokin këtëri. Hishis më stani, më stani, vish fel me lokin. Do vish kalo mirë të. Hajde, qau qau. Hajde, djem, që tash na vi një 2 milion euro, që e gini njët me bombe të ala ile. Ves që mund me nallon, sa pare duhen për me bleqa t'kjere? Ta shpëdi jam e blekerë, a qka me bo me t'u mëre? Po, ne përta jam qa draftejre, ti, ta na ta ndashmojnë, dheq. Shpëdi jam e shku të far gengi ti e tëre me shku mjë shqit pak kulimria, pëtin ti? A, me po kështu në gjinamë. Po, ja, po kështu me shku je marrë me vjarë, me sene, vene, a pëtin? Tere Bejli, tere Bejli. A, ja ka kuptën brude, e më pare kem... Tere Bejli për shku, tere Bejli për shku. A, je sigurt? O, ki shpijun atë e ti. E si shkojmë të rebeli. Shkojmë a gjemë në rëmë, taj. Hajde, e si shkojmë të rebeli, hajde. Qysh? Skojmë. Nga do vijen lak, sponsor i kem. Si, a ki në jakë, a ki në trakë edhe për në rrujnë. Unë da e më se rrujnë, ta është kalë të njerë. 2 milion e 6, vini për 2 milion e 6. So, një? Po, mëre? Jo, më shfati. Ta së njerë unë i ty ishë bani për 2 milion e të shkojmë t Një njerë më në rejnë, 1 milion në kej, hajte. Shuri brud, zeron 200.000. 1 milion. 3 milion i kur. A kështë unë nuk t'i sanë gjema. Qa t'gullë se në kam e ta gjejtë, da. Te për i fornë. Sa e t'mërë 1 milion? 1 milion ta... Qa t'gullë se në e merë 1 milion. Pa më shumë. Sa shumë, jo, për golfin sa. Për fuha. Valla një pik pensë, unë e këmë shqipë. Se më t'me shku të e rëbeli? Ja, një za. Pelle me qati, se jem pak unë. Shakam njem tresh. Dëndi? Po. E që sa jeti këtu brutë, që ti tonë këta kjerës dy qështë i kipo? Që dy mërë. Merë me lakë shtu që e se të përnë omër është. Ku ku të këpo 10 ura mërë? A di se një ditë, dardë. Mhm. 20 milion i kina pasë, unë e që ki bigi. Shumë. Kena bo s'kej ima, bëti? Kena shi t'kjarë... Që, mirë. Lujem budalë. Më stani. E, mo jo, këtu më stani, këtu më stani, këtu më stani, këtu më stani. Tentat. Hajde. Dole. O, më shumë. Shumë nalë, shumë nalë. Marraba. Kështë është me këtë? Avljoth.
Hime pak pali. Hime pak pali dhe pa veç aty pa shazotën, po e shkon deri atje. Po, toj zeje. Përshëndetje. Çfarë bën, çuçi? A do? Mirë, sjeni ju, jeni gjallë, jeni shnosh. Hajde mran. Faleminderit, faleminderit. Hajde ne dimë. Tokën do. A magrëtin gjithë ozën? Tokën do punu. Ket jashtë më pas jo. Me ta bëj pyetja, s'ke vapa. Ja, s'është se kom me pak e kon ashta. Ja, nartën e çdo. Marabo për të mirë, për të mirë. Sa kanë pira me sa na çapin ti, hajde po të shkojmë. Çat mundesh bru, çat e ujt ftoft bosit. Po sa dush kin, hajde, shkojmë. Apo tani jashtë amra na muldoj. Ku po kiçe? Wallahi kom qenë me pas qytetin. Hajde jashtë. Se kom niçë e ki i farveni këtu misterios kret. Çe vëllai, çto e kenë, çto çto. A mu ka glis mua çka? Blizo. Mua? Hajde vëllai, ku dush moja çto ti kon? Shkoj mashallah ku. Shkoj. Ai mashallah ku çfarë veni ja. Na mosafir. A po chat ni sa njëve çto bëj jam? Po bre. Shka. Ja ti gjyrin apo ta chat aty ja? Mu gjel për të mashet. Mu jo. Vëllai se ti vesh. Po atë dolim ka jo në qetën, po atë dolim të ato të jo në qetën. Po e ki syzat. O, shumë kja qenë ama taj me këto. Dartë më pa Allah, dojë pësë isha pas ka ndodhë që tu pasha zotin. Po pasha zotin, asun si më ka di që ka bodhë, që ka me qedar matura të shka. Që ashtë edhe mu e të shka tjetër të në qipu. Po e re, doftë, lutë si e qoftë. A, vëse më tjepi një rendë shtu. Po, nuk muj, Allah. Po! Wow! Mamre vlomre, mamre se deshta mu fladit pak mre. E shirri që të kjeti mre burr. Qa keni bo ashtu? Mos t'ja funa për që sajnë që e kom bundim. E kom bundin e më përvjën. Këtë në kodët që jak me. Atër përshëndetje, unë jam Rebeli, Rebel La Konostra. O, përshëndetje. Për ty, përshëti vlo. Përshëndetje dhe njerë përshëndetje. Unë jëmë padro për momentin, jëmë dy jaronat mishtu që dolem pak me t'po. Oke, mishtë se veni, mishtë se veni. Nga kanë lejmru për ty, nga kanë tonë. Ma ti që po pindi jëmë qëtabë, mishtë një. Arsikoll të zezë. Muni Golden Eagle. Golden Eagle. Arsikoll Golden Eagle asë të pëgjuje, din me pip. Po padro, vazhdo blo. Ta të zëna pak me qka mire, se qysh. Unë e për para. Sa ka më të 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 Pa, problem e kutin e zonit. Për para, e kem pas një fargengi betra me ishat, për momenti nuk e kem për shkak se jem kom burgune. Na jem mirë me armatim, dhe se në kara puna me shqitë dhe shkrebza. Dhe se tu e kem dhe në shkrebza. Shkrebza e kem njës me shqit, dhe një kuat gat, me që ato kem qarkullu dyqysh. Më kanë shtim burg që. Dhe më thonë, që të kësaj kuaj e konë burg, ha? Qërë, veqë, që s'ki shka. Më kanë qëllohë të më rellytë, që? Po s'ki shka i bërë në blukë. Ti që i ki punë? Qërë, kom një fjallë për ty shumë këtu, më kanë kalëzu do jaronat mi, tash nuk po di, kështu po do kështë djali mirë. Valoj, me të mirë jam shumë i mirë, daj, pasha zotin. Që ashtu dhe në kërë se... Amen, ma përpora në dhese që atje se më kanë prish. Valla po. Më kanë prish. Rujna mirë se ordin familjen tonë si mësafer. Faleminderit. Në për gjithë shka. Faleminderit, respekt shumë, shumë respekt. Kokin përndryshe e kam kratë gjatën e ti, patro. A mujtë në me shu që ke zjarëm se... Një dit? Kam. Po më rëqe e në shimi. Gujzat. Gjarëm zhe shumë. Allo, këtë zet birë që i kishti me dhe... Wow! Wow! Jam ura ka lunë! Subhanallah! Jam që pinë, si të misëm... Ja, ja, mirë, mirë! Këtë pojmë si toni! Ka lunë! Shë gjujë që t'jem pasan, ka të zet gjujë! O, rruje për rruje të gjumë, ose pas ka i blonë... Rebelja, po? Po, patron, do. Po, Rebelja. Qëre, unë e erdha për dy sene këto. Edhe bëllë mërë marre... Bëllë mërë marre njerë në fillim që erdha, po... S'kom qare pa të thonë. Jo ma vlo, hajde, s'o shpër... Mas dhe fjallë me kom një kështu, apo din, jetë dikush dhe një jemi një falokun, apë në gjenë. Lokun? Po? Po, një falokun. Po? Po, një, a di e kum pos një furë farpunë e gjemë e të vlo. Po, bre, burë, për që ata dolja, bre. Ta se kam të historinë e asojnë a punës, unë e ti e ti që nështë asë disa, a ti që punën e kam shumë shokë. Kon?
Red Bullin. Po, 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 një. Edhe kom shumë shok, vlog. Jum kom të njajt për të drejtë në shpi, ka po telefon. Më ka thonë, rebel, qështu qështu tha, përmbynë të një njëri, tha të paguj, vlog, abedin. Po. One ka të punë e kum po, vlog, në më smenë që kam diçka personale me ato, abedin. Ti do me thonë? One t'i është njëna me qëtësen, apo kom thonë? Po, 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 po. Më ka thonë, rebel i ki qika qika qpare, dush më apru qatë njëri gjallë të one. Po do më më thonë që ti s'ki sen me to? Ja, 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 absolutisht, heq ish asni zonë, asni sen se kom heq. Okej, okay. Red Bulli do më thonë ka punë. Po, Red Bulli do më thonë të kalcova. Allah hile e kërre. Pa shosë. Ja, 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 asni që prikë si ju ka prejkë. Vesh e kom kape, kom qu të një farveni, kom një farvenit më shefto, ne? Kom lo që ty njësë ka Red Bulli e ka morë. Ka Red Bulli e ka morë, e ka të unë e prejkë me dorë nuk e kam ato. Heq. Respekt, një kom. Unë e jera edhe... Në biznis e kam atë puna, po këpëtëm burë. Me ka një ki punë mas mirë t'ishtë? Me krejt vëlloj shumë mirë, vishë me shqipëritet nuk i kam mirë punë, me ata shkollë heshtë me ta. Okej. Edhe do si kishin fort punë të mirë me ta, nuk e di që ishë punë aty ne. Po vëllo, më s'folin për ta se si javlejmë burë, po t'kallë dhe drejtë. U kry, qërën për momentin jem kikirezë, qështë pëmshe. Unë e marrë për teje pak nim, qështë mund është sa t'ki mundëzi. I kom dhe pare qëtu me veti. Deshta me më fornizu me najsen, qofë se ki najsen, qofë se s'ki, hiq më stanin, respekt. Qërë nga vloj, nga vloj jem, mëse i koki i ri pas këtoj si tash pi burgit, gjithë qysh më t'i mund ty, atë pare i mon për veti, i mon gjep. Ja, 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 mas qështu, mas e valoj, ma jep molin. O, doj, vish e dhomë, po t'kallë zetëri. Aj, u kry. Veq që më ka të në qka ki nevojt e më t'i mund. Qërë, unë po t'kallë zetë fërt shumë, tek ashtu nuk di, qa ki, te ki, si ki, po unë jem qëtash përmin. Ves që dhe rast mu t'i qep ma shetë që dhe që e shpinë që e kom. Që? Prejt një minuta, po prejt një minuta. Po. Prejt një. Hajde me mu kak. Hajde. Bëni ma bet. Hej, shërbeni t'i qka mu, që leni njerëzit. Po ma bet, bëni ma bet. Falimi njerëzit. E po da që t'u bili e me pesho pak. Ajde, t'i këna ma një vjesh. Pesho vish pak, pesho pak. Që shpardes një ljak. Që shpardes një ljak. Valoj, Stina, kom i një mu, si të mtirë për diçka që ati kom i një mu. Uda. Ha. Mo, mos, mos aty, mos, shko krejt atje tashti. Mo, mëre. Dull, dull. Si mu goni kumbë. Ha, mo. Ej, ku pe mush një që këtë ujnë e tërtë besë, po u lakëshe. Që tuj dhe tërtë e morë unë për bënare. Për për bënare. Ashtë, vëzë është nga kufën e mushën, kufën e rajgjune. Jiu, fazlea, cili kjeti? Unë jam... Pajrushit. Pajrushit? Jo, ja, atë vozëm, atë vozëm. Po të njohën e ty? Jo, valla. Vallohi... A? I ri jam që të të. Vallohi, jam një albozë, e kom një pëmdo këtë gjithë ka. Vallohi... Bile më zbonët rrën një ditë njohën e tja kom shatezën fërtë listë. E... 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 Me mu jo. A i të që ma ki... Shumë djali mi që kjo rëbeli. Pashalloh, lak. O, si të pëdhirë. Pashalloh, kom e dhejnë, kom i tijnë, kom i për të. Bebe të dhej. Ma ka një lomë 7 zonë të ashtë të alu dy gëna. A e i martum, bës? Po da, po. A e i martum? Po, po da, po. Respekt. Andere, ma. Allah i le qa puna, si kjo geng, kjo po mdo këtë shumë djelesh. Kjo është gengi dheri për parve, daj? A, valoj, valoj, biloj, o kam do këtë djelesh, fërt. Unë e rëbirin e kam shumë jaran, shumë lëçkoman, unë e hotri tia, këto. Po jam me i ri, në qytet. Po adhone që dy ditë ko martë. Kalojna shumë mirë daj, është që s'kan regull, s'ku fa probleme. Në kërkojnë me asë një familje, s'kem problem. Qëto po më dashka me bon qëtu, ko që e janë të furt, po t'kallëzëj qëtu. Kallëzëj në vesh ka herë. O heq më stani daj, qka t'ki nevoj, kërsa t'rabeli, po, po, jo, jo. Respekt. Veç, abon veç pak më falj. Alo, bol, bre, bol, ej, ljargo ma qanena mre, ku, o ma vonë për me qu të kadria, ma vonë mërë qëj të kadria, qëm të kadria, qëm të kadria, o një femen mu ka tek, qëm të kadria, së kom një që është një furë. U, ja që nuk shë tezët, apo njën. Një go burë, o kam kapët burë për kome, qëm të kadria, qëm të kadria. O, hajde thuj, kapju, kadrisë për lëshë. O, dhe, për shëta, që ta shëm ka tabi, ka dal dole se... A bën me tirë për 3 minuta, vish 1 minut tirë, vish të kapja dhe atë tjetër dhe të abi. U, bo, hajde. Hajde, respekt. Padrë. Po, është zote me na falë.
A vazhdojnë e brud, ja mos tani, do më bukuma. Respekt, hajde. Hajde brud. Allah hile. Qëre, unë e erdha këtu, kishe pak për, po ju më keni zdibur. Na dhe vesh pa vlo, një dy, okej? Qëre vlo, shtë ashtu, një minut. Qëre, jaron jem, vesh për të kalzej di shka. Ishtë ta kryu, në ta një fa vlo. Po që shqipë në shpejt, më burs. Ku, ku, ljak! Pritë të të bletë kej qaj të lomë, kujtim. Ja, ja, s'ki nevoj, hesh mu sani në tableta, s'heq. Këto, qëre, këto... Qëko, ka bët, për e? Kena... Kjerë vend doj, se po ma qëtë që t'i shka sa në regë. O, ka tëtë nuk në zanë mo, pasha allojnë. Unë jam, unë jam. Mungam, prit veshpa. Poshtë zotën, jaron jam bëm. Poshtë zotën, respekt. Që po ti në shoj, jo, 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 Padrë, po? Po. Merë vloje më qëto, që në tokë të akumë që. Vënëje në shpinë. Vënëje në shpinë, bëje atë... Meri që të padrë. Muskulli njuz. Ta është një atë pjesë pak. Shtë kejti me. Shëja kejtë padrë, stërë. Ndë vesh pak se kom një zarfë shtë. Po pasha allojmë kallën qëta, nuk po mëjsa. Nuk po mëjsa më më tra në unë që ta kretej. Nuk po mëjej. Pashaloj ndjem. Valloj, biloj, m'keni bo mu një kjesë të ashti. Jo, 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 ato e na, që shtë e mi presim një në shokin. Po, nuk jem ka di, a jem ka jetësin hona, ku jem ka shkoj. Besoj në ashtë atë si pilim, bolë i ki vlojë, që se asin që se kine jesen më shumë ishëm ka të zëmbur. Se, që ka mujna më të një mu, natë një mujna. Që se po tëmë, se të mtirë. Qire bruda, që të zarfë. Se edhe neve mëndet me nëra puna me hinë bërë e me hukë këtë pasënin që e kena. Edhe se dhjetë bom, në bëti me dollë, dikon me në animu, dikosh dhe i ti morëm komë, që tash i përgosin, përgosin dhe pesëna, vëti. Qërë djema se tash ti mua shjojtë mos për më dollin. Vishë njësën ku ma rrugë gëpë, mja kryni me... Ishë pak se kesh mu pëshurë, falni. Aj, ti në sani, me vadit e lullet. Që të plume përdojnë anë ti, patra që e di ma vesh që thëm diska. Se po më vjen edhe marrë, pasha allojnë. Unë e erdha din, vesh... Erdha, i pa ta bot do pore, thash vesh të marrë diska, më mu gjinë që aty. A mo faliminirës shumë, që qap ju thëm. Vesh kini me ma bo një zile. A është 2, 3, 4, s'ka lidhje për një sekundë para konve kom jorë. O, ta zemë, da i me të kohë, lepë. Shumë faliminirë së dhe njerë. Ej, apo shkeni me apëllë do kësi vida be? Po posh zot, jo valla iki, mësë pështeni me ngonë që kdena. Nja 200 vida diko, shej. Nja bel bërre numërën tina. Ku, po i qartë. Jo 100. Ndërën e numërë. 500.000 mi dha. Asë inventori mësë pëmuj me i? Qone. O, le, që të lumi, të lëmë, shko me Renald vidat. Poshtën. Kënë ku kemë vetë gjoni, shko një ka hymja si brudet. Qatja, bon ka një zemër me që për këtë gengë. 200 bire. Qese i ka për bufi, sigur. U kry, në regull jena, më të bërë një mo. Qati, a bon ka një zemër? Bëf, se po mbjollë më që i epi a djollit atë dhe. Më të bërë një mo, kry. Kjuuuja, djema e keni të pru, pasha Allah e në madhë. Ja, Allah e të e keni të pru. Serjës zesht e keni të pru që t Nuk po di që jam jeton burmo, për një mekom. Valoj bro, ishë mësë një keqë, ishë mësë një keqë, mësë ka po më një keqë. Ja, nuk qëre, po t'kallëzaj që sa jem, që sa ko kështu me këto se ene, halos më ka po vaki qështu. Bile që t'ashti bile si kikirez jem konkret, halos më ka po puna qështu. Vishu kallëzova, a po me ta mor numër nëse t'i shka? Po që vishu ta mor një telefon vlo se më paskaron nuk i dykon pas në inë. Qone ta, qone. Bër një arabelit një telefon. Qe, se bala këtë jodë. Djema po e qartë o koka. E pas ka gengin e qartële, ha? Ha, pa ndihë shumë. Shumë da shkam një abdurën. Se e fa një më të provo, është ta më nështë të dy në përdojnë. Hajde, së farinë, që si e të e. Që si e kam në dojnë. A, one me ashtë. Ja. Po, që e me një sekundë, Që atër një fashiri që te. Lak mërë po më shkonë pasha zotën. Kallas më gardë mu t'i shka, Lak më rëkam shumë, e qëtash mërë? Qëtash? Po mërë rebel, veç pak?
Vesh bënë e thesh, atetane. Padre, nëse të më do dogë në shpinë, bëja kështa, bëte. Ju e se nazoj milicia. Ana të sejnë i gonë, në qovë. E po, së më vona. Padre, usa. Qysh me bovej bëk, shtu, ha? Mo, më se ban, më se ban. O, si dok në sejnë, si dok në sejnë. Jo, Allah, s'pë të preki, po qështu ka dalë dole në gerë e... Gëm. Më në shpje bolle qështu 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 qova në alt. Se kështu me të po, apëdin me njerët në olim policia dhe din që kiti shka të ronë që... Po, mi e kiti, mu isha me shku më shef dyqysh me këta jaronat e mi që e rrë, da? Po, e kem një. Ja, djema që edhe njëherë respekt, seriosisht, pa i gore, faleminderit shumë për këtë mikpiti që ma keni bo. Inshallah ja u kthej, pi u kalzej për momentin, nuk muim ja u kthy. Veç që keni nevoj në isen, keni më, veç diçka, veç një zile me ato të mija të sot muj. O, e ti jetaj, fejmë vejt shumë. Shumë respekt. Fjatë për ty jetaj. Për ata dhe të derën që e leki, kur dush. Faleminderit shumë djema, respekt e shumë të moja. Shumë faleminderit edhe njëherë. Respekt edhe për ti grua e për familjen tonë. Se unë e pjavë fshi shpijën pa. Jo, më zgabota. Po të i kena do qika, e kam do qika unë e dy copa. Mo se pa martu jo mbre, më si përmen bre burri dhe. Zbojnë ato se e kena bo si pelat, kush për më bëjë. O mo një bre vlozen, ma ka dalë mërë. A që shpijin i gangbang, a qësh? Qashtë, Allah, dëgji, po kena më kënë qësh për mujmë. Ne vle dëgle. Fi 30 ja kena po. Zdijo Allah, po po mdo këtë 5 e 25. Djema, e kena një farë qeli pe lynë kryt edhe. Ja isho Allah, cilë të krymër la, në altë a posht. Në altë, se s'ko posht aji, që ta. Djema, respekt, kalu shi të mi, isho Allah shi e me apet. Padre, shi të grudem e kalu shi të mi rej. Kalu shi të mi, djema, respekte. Padre, shini një dudem, e njëm. Kalushit mirë. Hajde, përshëndes. Ciao, ciao. Selja një derë. Kushtë të derë, selja një derë. O, në fatë, djema, kalushit mirë. Ja, ki qinë na unë, përsa Allah. Ej, po kësë të ko nërmal mëre? A më jo, më ne e diki për të la Virginia, përsa Allah, një më kom gang të gjonë. Pashalloj, nuk të ko nërmali, të ko mërdjallosh i mal? Kë këtë e dala vergji, mëra, kë valla. Kush e dala vergji, kjo a? Po, se një, ti të nga dalë, taj... Pas, kësë më gjemu ashtu, po... Jum ka menoj, të ko ka shumë djallosh, të ko ka. Ej, të më të kalosh a mjep, i të më të sene. Po, jë ma, të sene shumë shtrejnë, kalosh atë kështi ma shumë, valla. Po, edhe 3 vjetë me panesh, të si kësha bre, po që e ka full. Ku milion mërën e këtu është ashti? A të shkoj të blini kërë shpejt vogël vishti lonë që aty? Po, dhe dhërë një shukë një e, dhe një minutë. Vishti një e këtu në qytetë, këtë të të një kërë onë. Ja, heqë për blini njësë mi ka epë dhe një milion duket. Po, shkura onë. Në lu dhe sa mi ka epë? Jo, 500 mimi pas ka epë. Kur gjej? Ej... E që më daj për mjallëti? Ti milion? Jo, që këtë u shef i sto njerë, vishë ti u shef i sto t'i lo, vishë shumë t'a blej një kjerë pa lidhje, s'ka lidhje vishë një kjerë. Po s'mu me blej kjera mu, e ka naun. Ty është? E ka naun valla, s'mu me blej kjera. Aja, kajte naun e s'tashti. Sha, lojnë po. Koko, pëm firë kjo mërë e kadrija, vishë pak t'ja sjeni, vishë pak. Ej. Sa kilo i ka? Alo. Do këtë s'ka kej biznisit një pashë. Pasha zotën me respektin në matë malë që e kom dajte. O, ka dalë. Me na falë që besëm që kom hek me qëto... Që kom hek me qëto femna. Se mu kapen mu një gam. Mu kapen mu re tri copa. Jo unë e du kadrin, jo unë e du. E ja musha menë në thash, a bën tri jatë për i herë. A i thea, ki një kohë për 3 sekunda se që do ka një ollë që... Jo, heqë se ta ku marrua dhe mjaltin, shazët e ti po mdo këtë me t'ja vzgatë se cilës ka 4 sekunda. Qërë në qimë, po e po, ngëm. Ujese... 9.314. E tu dhe ja. 9.314. Po. U kry se jem shef e dhonin qupë që të se po mjekin. U bo. Hajde dhe ja. Respekt. Hajde. Hej.
Hajde, hajde. O, folja burse, maro, pa nuk i pranë me lëshë. Veç t'ja ndroj në gjyrën bra busit. Ose që donë, këshire, valla, o, që amore, tim shefi, që to sene, prizat, zotit. A pishti të gjiklaus, sa ta shtim gjiklaus në garaj, dormi me bra bus. Hajde, ec. Ku e ki gjiklausin? Valla, s'baj kur gjop. Prej me, kam se... Ja, ja, hesh gjesim nga tut, na esim ka t'besej. Se t'ma kesi pishkin e soms. Part kjo mangull. 9-3-4-0. Pa ku shë gallon? Ku e le më re burë kjerrin? Nalë vish pak, që sheket? A më i me bleni dhomë, a një diçka në hotel kështu? Hip shtu, hip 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 hip. A, kaka, o, qon, tam shi jet, ash kuku ne una jeme, kuku uej. Tash më shuaj njerës. Ja, po më me i kështu. Ja. Fal. Po dar. U hajde, që shtu ishtë për shef në për njerëz dhe. O, për shef në për njerëz dhe. Ta e marab, zapër. O, të zak. Ej, a u lovë? Bësi. Jo, ja, u lovë. Po dar, po mërë bësë. A bëmë bësë, u ma jepë që për pak. Forta kam dhvyn. Ej. A jetu mni? A jetu mni, o të zak. Po, shtaj po. A mund është bro ma jepë që t'kjerë sa kam dhvyn fort. Shumë faliminjes, shumë faliminjes, bës. Jëm i komoronit, jërëm... Ha, hajde. Shemë të bo? Hajde, ec, hymë kërë, faliminjes... Bës, faliminjes shumë... Që shte e qësë një kërë ome, bretë... Hec, hec, bre, rësh ma shpejnë, ti kim përshmë të në qinona... Ku, padal me hitë? Qa, qa, eke, meke, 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 meke... O, që ki mekaniki të ndrojë në gjyrën bra bunës në pikën policia... O, hëllëves, më shef, na, ku e ki garaj dhe tjetër, visht ishtë të sene? E ta një këthejmë apet këtu, e shkujmë të kadria. Veç një minut. Eshtu. Se më bomi, ku, hajde. Gja, edhe shkështimi parën në bank, ej, se policia përbën me thonë 500.000 dhe nana. Shrejti i majt 500.000. Së mi kanë po ata mu heqë. Hajde. Unë do është ta kreja, mi thonë. Ja, dy a kreja. Ti mërë ki... Të fjellin. Kështu. E u hëndzër në kjerën, prejzat zotit. Ku përshkën? Dejnë 10:20 jam. Vi shko me full me kadrin. Shumë që klasë. Po. Get back. Si më zdoje mo, si më zdoje mo. Si më zdoje mo. Qëtë një përpara në kërë kile 5 kile. Oh, zonë, zonë. Po kjo së të ka nërmal? A kjo halau a? Pësoj ki? Ja, së kam bënë me shtimo. Prepita që së dhe nja. Mshel ma sto, mshel ma, mshel ma, mshel ma. Mi që përpara, hej përpara, hej përpara. Hej përpara i kjo dhe 5 kjo dhe, mi shtim. Hajde. Ja, o mosh, o mosh. O mosh për shas zotën. O mosh, o mosh. Pret, pret, del, del. Ja, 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 se nuk mi vjedh kjo djem, ja. Kjo nuk mi vjedh kjo, mësë javnin, nuk mi vjedh, nuk mi vjedh. Nuk mi vjedh kjo djali, bre. Së mi vjedh, ishë mësë javnin. Blok, kuq, ki kjarë, mare. Një minu. A, ma sive majken! Jo, jo, pasha, lojnja. Hip, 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 se të sen. Një minu, hip. Ta ngull, ja bre, se s'ma ngull, bre djemre, se s'ma ngull. Qire shtë, hire, dalin dy që klasa, unë e këm shtin nga rauzha mu del edhe një ashti. Kisha abuzu, ama... Ja, ja, ma s'abuzo, brude, ma, ma, ma. Ishtë bo një mi qimë, ja, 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 se nuk o mirë. Shtin edhe qëtu? A, shtin e kjerrin? Po mëre, po veç nuk po banë mishti nga rauz. Full e ki këto. Shapa, ki kjerë, shapa, ngi pek. Shep. A cimi eshtu atë real t'japim. Shteni, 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 shteni
Sens, kom, o lirështin edhe ikim. Qështë e bata e më një bërqky? Dar, dar, dar. Hajde. A disa shtrejnë që i të qëto kokainit, unë që i të kërë sa e blejta. Një minut. Hajde. E një me e këmë dhe 200 vida. A dënë me të adhoni Mercedes. Ja, brud, ja, hiq, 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 përsta një brud, hiq. U, shemi senet, mëre. E, mëso më thaj mërë me shku qati? Mëso? O, darda, dhe masa shqitën 50 copa, 50 qësi kokaina, shqitën $75,000. O, më zgabëm më prek në i sen se të vëroj. Jo, jo, shtini të qëki kjera, bet, shtini. Cilat mëre? Kokain, kështu. Pat kokain të qëki kjera, e shtini sen, shtini. E mora kokainë. Kokain, unë pa adhon ki gjalli, shëma ka shqit kjera. 450 copa, pa shalo, në disa shqitën be, ka $75,000, 50 copa shqitën. Ej, unë e shtu ishti në daltia, mi shpur dhe, ja për pare e këm ljonë është ta. Et? Ja, mirë, për pare e këm. O, s'dvili, valla. O, e, që që po të thëmë, boni vakia, mungon në njo, pa të rrasë këm ljonë. Pa për dobe mi mërë këtë cenet, valla, zbaj ku gjo. Qështë e ki numërin bile kur të vinë këtu me... Po ta këmë dhonë në numërin... Qështë e ki emërin këtu me thonë, qështë? Gogoli, Gogoli, u kry, Elian, hajde. Hajde shkojmë të qaj se na myti pasha zotë. Pritashti nga rosh, pritashti nga rosh me të matë që poshtë. 9-3-4-0, 9-4-0, ka është më ke. E, unë jam kukën ti me 11 minuta, që të në kërri, anë? Hajde, ja, bonin, bonin, qëna i sen. Ja, s'besoj t'jema. Nuk besoj. Nuk besoj se kjo nuk përdo këtë qasile t'jema. Jo, ja, s'pëdure mu veg, jo. Jo, jo, qatë, jo. Ej, vetë si s'kom rri. Vetë si s'kom rri. Por ku po me pleq në nëqima? O jo valoj, vetë si s'kom rri, besëm? Që tri herë më ka kërsi telefoni që dhët me marë mjaltën edhe halos kërgjeq. Kërkoj në djezë maksimale, maksimale. Vetë si s'kom rri. Vetë që dhe 10 metra i kom. Erdha. Hajt, hajt. Hajt. Kuj kuj që kuj t'luj. O, kuj pka shkruj 100%. Paret në bonë këma rrumi shti! Oh! Oh my god, man! Paret në bonë këma rrumi shti! Ja, ja, se këta se mbojnë sen, se këta kanë me mjepë edhe 2 milion. Qatë! Pasha, një zëtë jetë a për juve i shkonë. Qati! I me shkruj më zma afra se i kam kom t'hapta. Kaka, ta po fsha rriten. A beson pas ka mur molli me pa dikon qështu? Qa bone? O, menzi e ko mush që t'qonti ko mush një 4-5 copa se besom ka 5 kila i ka ves një tegull. Se e ko mbo njët me ju mush, me ju furnizu. Edhe tash adi qka është të senca. Lese kini me pi, po edhe kini me njën të. A pe kopten? Valla, pe koptej me shumë nxeve fërt, jesha ola së ndeshpërën. Tash dhe keni edhe me të nxyme. Dy lukë nëllë, një lukë poshtë, pedin ti? Sekur cementin, tri dhull një cement, a? Tash qyshe për dërë një, une nuk e di. Jo, buri për shtagë thupër. Tash ti, vesh ato pritet edhe me ardhë, se pare besëm, qore, për ty nuk për të rajnë, edhe për ty... Cile patë ti njëherë që më thejmë njëherë dhe danger një, qka ke? Pa, abela dangerin, dhe qërë të shëk. Këmë përkon? Ja, ja, pa, ikme ishme ti nej se Lana Rhodes është me mirë. Lana me mirë pëtua? Qërë, ti që e ka fujtë për shëmë? Po, është Mia Khalifa, është Lana Rhodes. Ja, ja, ajo nuk, a une nuk merë në me Mia Khalifa, me sene... është Kisha Grey, është Bella Rose, ka shumica të përkon pa. Me Leonën nuk... Me Leonën nuk bën, një goni.
Se? Leona është baba. Që e që pëtu ti Danger, s'ka që pisojnë. A ti ti pse është Leona baba? Aja ke po qërëzhia që i ko të të virat të mbëllë, për qëka i ko? Ves një ja ku po, se a ka bunë një treja? Qështë e kam emnin në ne? Ka dre. Mbi emnin? Pse? Arru. Qërëzhia. Unë ja ku vizatur qërëzhia dhe të tëmë të dreje që tëmë. Shra zëtë, më se ka bunë për ty? Jo për mua, po unë ja ku mbo atoj. A dhe tatuja për tja? Veq ja ku mbo, veq ja ku mbo. Edhe i ku mshirë. Qërë pa calu, një gëmë. Një pash, qërë veq pak, një pak, du me thonë diçkam. Kërë i rëdjeva? Ti që ata mjollë, na, usë one vdes për një farë dëshire, kam një dëshirë. Hajde me vërte mekanike. Veq fëll, veq fëll. Ti tepi mjollë ten, pa ju hi drovet, kë i shive, në tja u bo, që shtu i herë, po, des për që të farë punë, o, një parë shtu. O, marak, një, kale, kale! Ata pof, sharritin, që ashtë, Sahit, moje vetën, moje vetën, Sahit. Moje vetën, Sahit! Kape, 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 kape do mjohen që të, mere i tegull, pije pak, pro, hec. Mere i tegull, mere i tegull. Mere i tegull 5 kila. Një qanë të gira mush me mjallë. O, i këtje se mos pëtë heni dhe t'y kun. Provo, provo pak, provo, hajde. Këngë e jërën, lo. Une e në qunë të kam. Lo, janë njësi me libri të gjoki. Qa puna, qa puna, fëllni. Ty be tensioni am ka hub maj e fik për pjet. Qërën. Për i me, për i me, apo ka fërshie? O, paska rëshie. Për ty, për ty e ko marru me qërshia. Lpi ma pagishtin. Kuku për mire paske. Për t'fliqaf! Dhe mjolëtën. Ha, mjolëta me qërshie është për ty. Me këto e ki pe lajthis. O, me lajthia. Po do i ka mu më bon kësi me përplas aviona. Nuk e di, tash, a do një mi morë krejt teglat? Unë i morë një 5, po e një përshpotu të mi morë krejt për jere se mos... Ja, ja, nëse, mos, një gom, mos përdor 1400 gram dite. Ua, po në abjen tonë të pomisë, mos e... E vëveq të dhe një sen t'ju thëmë, mos keni taksirat mi përzi teglat. Te e kila i di, ku e ka qërshi. Më bon me përzi... Ka gjo sa dhe me murë farë, ata kënë zemërë nëjsen, kujdes. Kë e ka qajpat kë? Lejthi. Kësi lejthi. Kë pas lejthi, unë e po ta qërshi tezës tone, këmja. Qërë se tash ti e kinis mund zë dhe tash full një e gjithë shka? Pa për në karë. Tash jam që i erëm, tash më kacinë, ona ljojta. Tash sa të munë është me shti dikun, mas pas në i kun... Qe? Ty be, këgja i farë fladovine, besh më fuqen. Gëm. Qërë t'i jebë sahiti ty, so e kje numërin e qafës, atë në qafë. Mishin e dëmajt. Vesh pak se do t'mjallon, t'mjallon të vlo. Mishin e dëmajt, të gjerit e kom për pjetë. Qërë një përsh. E pi bën aj si rakjet, hajde, hajde, hajde. Po t'i lëshoj dëm të vë kështë të vënë. O, lëshoj, lëshoj. O, mës i lëshoj të vë se na shive në unë. Shoj, shoj, sës na shekër kërsh. Shefim, shefim, Bum shef, bum shef. A po më mund me ti mojt gjepat një përsh. Pas që shja, mërët pa fësha. Edhe tri herës që kas mi kish mojt. Dhe padro. Uhe ja. Të nuk tre kotër dy janë. Qysh qysh vishet pak? Oja, tri janë. Hajde, hajde. Bës, qesh, vet sekunda. Vajqku. Qëre. O qelësim për gjepek. Që qelëzi kë. Qërë që atë nëzërë një farë shtogë. Vesh pak. Nardësën qebaplar. Aaaa! O, mos e rënë të ko bre. Mere që atë është dhe një dhe mësë lesh. O, më prisat. Mos e nëzërë se ja qive në onën. O, më shef, mos e bëtë mëllë. O, ta posh. Iu bo bre. Çok dish korona edina ne mo ne bine yok dere yinden çok. Tesekira. Açan ne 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 ne. Esse ala düştüm. Nerede sen çabaplar? Kuk yok rus po pis millet. Ta yan. Çore vesh ti kallzai. Ky esh ni era ni ami edhe ky. Kta dyen marak lit keksit se smoj me fol. Ky
Ty në halas që ku ka dhu që maraj tegla ves për 72 e kom provimin. Tjere, për mos ma nëzini për të mo dhe sa në plak nuk i mojn men me emna edhe mos u prekni, a? Kjo në nënqimin një, ti e 2, kjo 3. Qështu ju mojn men? Kuri ju e di, o në don. Qëre, mos po nashen e kush? Si keni nevoj për mjollt ose për pedinti gjenis të kundërt apo, apo. Vesh një zili, edhe pse tri copa e kom nërën ato. Ty e lënën këtina a danger. Pa pa, dangerance. Kry me e kini. Si ta gjitet, si ta gjitet njojsh dhe pa bëni një zili edhe u kry. Ju e kini izën, sa he kahpe qim në mën. U a lori ka dorë lori qim në mën. U ka ljofri. Ish, ka një ma ka. Shihem! Ma buti, ma buti. Valla, ja ki kap në onë njëtë. Ma shumë se ti ma ka po pare për 30 minuta, o zëti. Sa pare i gada? Ruda, jem! Në 2 milioni ka po më rende. O, shumë dejmë bongë zë në një. Qore, këta jenë për një me legendarjen. E di, ja. Pa hajgore për tëmë. Pa, pa, e di, e di. Ka u, qa mjepi, ja po, qa mjepi, mëre? Qaja kë është të disa e rallë, po t'ka t'zaj, a? Asha loj me, pini e i kejt kush mëre? Me Shqiponje? Po! Shuma e rallë. Shtën e të veni. Pa, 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 që ta shune qëtu që ejt ishti i pare t'bom, qëm, qëm? Amo, dy kera dëshmi bleja, si zë. A tu, a? Pa, shalojnë, dy kera dëshmi. Unë e një ta, ja, pa vishë edhe një dëshmi blej. Ja, e që më jamë së mjep, ja, ja, ja. Qore, ka një kalashja jepi, ka një qasi uzja, që shëtërën? E be, e mi, asë ju duhen. Qka ju duhen që atë e meni ka një ju, ju atë? Alti, alti. Qo mërë, e të cilë e bonë këmë qënë? U e vjellë me, se ndëroja ta unë. A, hajtë, u kërë. Djema, pasha zotët. Uuu, zotë mi. Pe vjellë me bonë këmë, ki bo pare, pe njëve dhe mjerë. Ja përson të është adin tepër, përden? Amo nesër për mënej, një gëmë, nesër kam mënej me vjetë bonkën, për mi bo dëmë fargengut. Kuna dush? Cilës dushte, cilët? Shqipelit e mjuhi, venë dhe rebeli. Përden? Pa, e bojmë një farplani për nesër kismet. Amo aforë me vitamin D? Vesh pak, what? Sa pare, kipo kallë të drejtë? Vesh pak, e që... Jo me kë, jo me kë. Ka dalë se ja full të kësaj, s'ka punë në tonë, në falë zë një përshkej, që shtonë. Aj, kukur. Eshtini, eshtini dërë. Mjekë rëzë të dëmë nga sharit, grugës vja pa në qok qok. O, gabim për lobre. Një milionë. Kukur e hangrën gjë. Opa, om, fare, ose. Jasht, jasht, jasht. Qa u bo, bre? Kadal, zëtmi, kadal, kadal. Gjeje në regull, në regull, në regull. Tajni mi. Hajte. Qish në regull, zëtër. Shoki kena, shoki kena, shoki kena, i njof, i njof. Po kuj, në farë. Se po nëzhej na pasha lojnë. A, do goni qëtë. Po, do goni qëtë. A, ban lot që këtë muzik me nga t'lut. A, ban. Peste tit. Okej, mi është. Qati kemi bo pare, kemi bo sen... A ju... Ma kone e kërdojnë me gjitë... Po mëre? A ma majë sekret... Sa edhen? Kushot shkej, dhe s'tjot... Hajde ko, ej! Tu tre... Del pikirri, se s'po të shra? Hajde, hajde, zotni... 80.000 euro është... O, jo, për 80.000, mos të zahet... Pse? Ligve... Ngoshta... Që, o, 200.000 ishtë... 280.000 ishtë ajtë 200.000 e ki glokë... Se o ka bo me 6 cilindra me ndrejsh glokë... Sa? 200.000, 250.000 glok ishtë ajë shite të të mejtë shite. A pa të me blje glok? Ja, përre, vesh në qasë më parë. 150.000 mërë, hajde. Të shkom porë. A ne, që po thua dhe u ma shite një glok? A mi deshu, i kina një një dimi gjallarë. Le. Unë e kesh t'ja falë, krejt. Ja me morra, pa të me blje, vla. Po falë me majsi t'a dhe qëtë informacion. Hajde, shu t'fali t'i shka ecë. Hajde, një qëtë. Aje buba mirës, aje buba mirës, darë, dhe balë shkë të bukë me unë. Qish, kam falit. Një dolarë! Një dolarë e brud. Pasi je buba mirës, shte bëri po je e pësejnë. Po, qëfar buba mirës, ditë mu ishim i bo kushtet. Po, është zotin që e bën... Je bo, i ti bojnë e 3 milion mi shqit kejt, për t'halë dhe, ja. Po, po, ja, ishtë du t'miruj, du t'miruj, du t'miruj senet se... Që shti po shkim të mekaniki, pe këshim veblim në ajkjarë.
Jo, jo, vë kështu mos pa na shejë, më vjen se kërm. Ne blej shumë zorë bu, ha, si si të lokal do. Te për zorë. Ty bës pas kas mekanik këtu? Më çe mojnë, më çe e vjen ndaj kaos, tu nuk rre asnjë. Ço më çom legjionu në tablë në nikap. Ço ti? E bëre mu? I kam një 3 milion ta. Kën vej, e? Që ja tavi kje ban që orën. Stasht të kemë pare i dhe, stasht të kemë zhukë dhe kamosha ta, me rrit gjengin edhe pak edhe me dojnë në kësjem pak, e din. Qati, një gomni, une ja u hasë zemrën, faleminderit shumë që më kini këshur dhe i këtu moment dhe fashallat një klot shumë, edhe vetë. Dhe është një 400.000 gjokë. Unë më knoqë shumë, sot pasha Allah, unë më knoqë edhe rebeli, respekt për rebelin, edhe për migjallart. Mekanika jeti? Se po bojmë ka pak humor, i shola nuk përmerë një shumë seriosisht. A jeti? Po bojmë pak i keshë është kështu, po nuk për flasim ashtu direkt. Unë e përdu me pëshu pak për shkak se kombo live stream para dite, live stream mas dite, plus komponut e shpia pak. Unë e du mjë përshëndet. Unë e du mjë përshëndet djema, du mjë thonë natën e mirë që ka qështë edhe gjigji, që ka qështë djema. Shumë respektit mëja për krejt juve që më keni këshyri, respektit edhe për ata që në ka një muë, respektit për donatorët, edhe dëshimi kismet nesër me live streamin e radhës. Shumë respekt, dëshimi nesër kismet. Dhe atëherë, mirë dëgjofshim. Ciao, ciao. Oh, come on.